Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion. Siç pata lajmëruar dje, ne do ta zhvendosnim studion në qendrën e protestës studentëve, por për arsye të kushteve teknike ishte e vështirë ndriçimi i vendit së njëkohësisht vendosja e kamerave për arsye të energjisë elektrike. Ne kemi mbledhur një pjesë protestuese, studentë protestues në sallë, ndërkohë që dy lidhje drejt për drejta, po të emisionit Opinion janë nga sheshi përpara kryeministrisë ku ka një grup më të vogël studentësh dhe nga sheshi para Ministrisë së Arsimit ku vijon të mbetet një grup i madh studentësh protestues, të cilët protestojnë që prej orës 7 të mëngjesit të ditës sotme, pra dhe është dita e disat që ndodhen aty, por vetëm në ditën e sotme janë prej thuajse 10 orësh pandalim. Edhe pse temperaturat janë ulur sot, mbetet pritet të jetë një natë e ftohtë, pjesa më e madhe e tyre kanë deklaruar që nuk do të largohen. Nuk do të largohen pra nga vendi ku janë ndodhur. Sot kemi ndërtuar një miksim interesant në studio, do të kemi dhe të aktive dhe 2 studiot e tjera. Pra jemi 3 studio, vendose pak i ndrit të 3 planet, pra jemi 3 studio, në fakt në njërë studio është Manjola Bregasin, tjetrën është Drini Zeqo, të dy ata do jenë për prezantim, pas do jenë studentët, ju kenë mundësin të reagojnë që andej. Nuk e di si është atmosfera, Manjola, Drini? Mirëmbrëma juve në studio. Jam të Ministria e Arsimit, ata mund t'ju përshëndesin të gjithëve. Thuaj njerë ta brorasin me gjithë jemi direkt. Faleminderit Drini. Faleminderit Manjola. Këtu ka një numër relativisht më të ulët studentësh, megjithatë kanë entuziazëm dhe ndoshta mendojnë që deri nesër në mëngjes do qëndrojnë deri nesër në mëngjes? Mendojnë që po dhe do të presin t'ju bashkohen dhe shokët e tyre. Atëre Manjola, më prit një sekond, Drini kishte diçka tjetër ndërkohë? Okej, ideja është që të gjitha ata që ndodhen këtu, gjithashtu nuk kanë ndërmend që të lëvizin nga ambientet para Ministrisë së Arsimit. Ata kanë vetëm një pak kënaqësi për faktin që janë ndarë në disa grupime dhe një grupim ka shkuar tek pjesa e kryeministrisë. Keqardhja është që ata nuk po ndihen shumë të bashkuar dhe thonë që ka disa grupime të cilat i kanë bërë thirrje atyre që të largohen nga ambientet e Ministrisë së Arsimit dhe të shkojnë te kryeministria. Por në ditën kohë ata kanë lajmëruar që nesër protesta do të vijojë që të organizohet përpara Ministrisë së Arsimit. Gjithsesi, ata thonë se presin të tjerë njerëz që të vinë gjatë mbrëmjes së sotme në mënyrë që ta kalojnë natën këtu. Do kalojnë natën aty para Ministrisë? Ju do ta kaloni natën këtu sot? Unë i shoh që janë me badanie, i shoh që janë vendosur, kanë marrë ushqime vete, por janë disi të mërzitur edhe me media, ta themi këtë, sepse pretendonin që të ishin më të përfaqësuar dhe ka një lloj pakënaqësie në lidhje me këtë pjesë. Nuk e kuptoj pse ka pak refuzim nga ata për të folur, në mënyrë që të thonë vërtet. Kush të doj Drini? Nuk ka refuzim për të folur. Mund të flas edhe unë. Tani në moment. Nxirret djali. Vetëm një sekond tu. Po. Vetëm një sekond Len, vetëm një sekond. Atëherë Po. Ideja është çfarë po ndodh? Mirëmbrëma, çfarë po ndodh aty? Mbaj vetë kufjen, mbaj vetë kufjen. Mbaj kufjen. Po, përshëndetje. Përshëndetje, çfarë po ndodh? Tani, ajo që po ndodh është që pas përpjekjeve të disa personave që janë të lidhura me forumet politike, protesta e sotme në fakt u përça. Po edhe pse u përça, kjo nuk ka asnjë lloj rëndësie. Falë, 2 sekonda qetësie. Lëri më të brorasin, brorit edhe një herë studio të paktën ta dëgjojnë. Aktualisht studentët që janë tek ministria. Protesta, falë, më gjoni. Jo, të dëgjoj, fol ti atëre, se kemi 3 sekondë diferencë, po. Po, nëse mund të them vetëm 2 gjëra. Po. Protesta u përça. Po edhe çfarë? Opinionet e ndryshme janë thelbi një universiteti. Pika e fortë e kësaj proteste nuk është organizimi, por është fakti që ka zgjatur për 7 ditë. Edhe prandaj duhet zgjasë edhe 7 ditë të tjera, derisa ne të arrijmë pika që ne duam.
Nesër do ndodhi ajo që ka ndodhur çdo ditë. Do vim këtu dhe pastaj do zgjedhim, do bëjmë atë që ne duam, atë që ne mendojmë se është e saktë. Nuk ka rëndësi, secili ka opinionin e vet. Po nëse do ketë disa grupe, një këtu, një te kryeministria, një te Zoguzi? Sipas meje, nuk ka rëndësi. Ka grupe në gjithë Shqipërinë, ka grupe në Elbasan, në Shkodër, në Gjirokastër. E rëndësishmja është që ka grupe. Kjo është diçka që i ka munguar Shqipërisë gjithmonë. A mund t'ju pyes, vërtet ju ka munguar, por në këtë kohë kryeministri ju ka ftuar që ta takoni përmes një përfaqësie që thotë zgjidheni vetë, sepse do t'i plotësoj kërkesat tuaja. Pse nuk shkoni ta takoni? Atëherë, mendoj se kjo pjesë është sqaruar deri tani, nuk ka nevojë as për diskutime, as për negociata, janë pikat minimale, janë çmimi, janë bileta që duhet paguar për të arritur në negociata të mëtejshme. Në qoftë se nuk realizohen ato, asgjë tjetër nuk ka më kuptim pastaj. Nuk, po si do t'i merrni ju realizimin e kërkesave pa u takuar me kryeministrin? Normalisht që duhet i marrim, janë shumë të qarta dhe ne duhet i arrijmë ato me disa lëvizje konkrete të kryeministrit. Pra ju po thoni që do qëndroni sërish nesër aty? Nesër edhe çdo ditë që është e nevojshme, ne mund qëndrojmë dhe 1 javë dhe 2 javë. Unë personalisht jam komplet. Po? Shiko, ajo që po thonë gjithta këtu është që nuk keni parë gjë akoma. Me qënë se është edhe fraza e preferuar e kryeministrit. Nesër dhe në vazhdim, dhe çdo ditë. Në fakt, nëse pyes na do presin sepse gjërat do ndryshojnë. Do të ketë një përshkallëzim total të protestës, derisa të arrijë ajo që Nëse sot për shkallëzim ishte fakti që shkuan te Zoguzi, nesër çfarë mund ndodh? Nesër dhe në ditë e vazhdim do pezullohet lëvizja gjithë Tiranës dhe gjithë studenteve në gjithë Shqipërinë, çdo qytetin Shqipëri ku ka një fakultet. Si e merrni vendimet ju? Si merrni këto vendime? Si jeni të unifikuar me njëri tjetrin për të marrë këto vendime? I marrim në diskutimin e gjithë studenteve, me diskutimin e gjithë studenteve, me gjitha rrethet dhe me njëri tjetrin, në shesh, vetëm në shesh, jo në për Facebook e në për WhatsApp si që bëjnë militantët e partive. Ne i marrim vendimet duke diskutuar në shesh me njëri tjetrin. Dhe do të keni përgjithësim gjithë qytetit, qofse nuk plotësohen të gjitha kërkesat tona. Vendosëm një ultimatum dhe nuk u zbatua. Qofse përsëri nuk do dalim me një vendim dhe nuk do zbatohen, e bëm një përshkallëzim, e bëm një hap. Do të ketë hap pas hapi. Kaloni natën këtu? Sonte ne do diskutojmë dhe do qëndrojmë sa të jetë e nevojshme tu në këtë shesh. Dhe nesër do kthehem prap Drini? Okej, shoh që Po, kjo është e konfirmuar që nesër do të kthehen prap në orën 10, të paktën këthe kanë marrë një vendim të unifikuar që nesër në orën 10 fillon protesta. Po. Dhe nga gjitha degët e universiteteve në rrethe do të ndodhë e njëjta gjë që ndodhi edhe ditën e sotme. Pra do të lidhen nga qytetet ndryshme dhe do të fillojë këtu protesta. Sa i takon pjesëve të tjera të protestës, studentët i lënë të lirë të gjithë që të organizohen sipas si të duan dhe ku të duan vetë. Por thelbi është që protesta do të jetë këtu dhe që nuk ka dialog për studentët, faktën nga sa kanë folur unë, nuk kanë për çfarë dialogojnë. Drini, një pyetje. Për ta është e qartë që plotësohen gjitha kërkesat. Po. Jo, doja të bëj një pyetje, po mund të lidhemi edhe një herë më vonë se duhet ja bëj studios së pari. Lidhet me faktin nëse kryeministri i pranon kërkesat, janë të gatshëm ta ndërpresin grevën apo do vazhdojnë me kërkesat tjera? Jo, për këtë duhet pyes një nga studentët. Në qoftë se kryeministri plotëson të gjitha kërkesat, ju do vazhdoni protestën? Jo. Ja, mund ta japin një zëri përgjigjen. Po apo jo? Qoftë se kryeministri plotëson të gjitha kërkesat, ju çfarë do bëni? Ne do kthehemi në klas, ne do kthehemi auditore, ne nuk jemi këtu huligan që të bëjmë dhunë e tjetër. Qoftë plotësohen të kërkesat tona, ne kthehemi në klas, tek mësimi ku kemi vendin. Kam përshtypjen kjo nuk ka nevojë për komente, është e qartë. Faleminderit Drin. Faleminderit Drin. Do rilidhemi pak më vonë bashkë, më qëndro në linjë. Manjolën dhe njëra kryeministria. Manjola, çfarë po ndodh? Është një grup më i vogël te kryeministria. Ndërkohë që studentët që janë te Ministria e Arsimit thonë që ka qenë një lloj përçarje largimit drejt kryeministrisë. Tani mendime të ndryshme ka gjithmonë një lëvizje studentësh. Po.
studentët me cilët unë jam këtu janë përpjekur që në një farë mënyre nëpërmjet transmetimit online të dëgjojnë reagimet apo qëndrimet e shokëve të tyre që ndodhen përpara Ministrisë së Arsimit. Pak më parë, ata më thanë që ishte një iniciativë e studentëve të arkitekturës dhe të mjekësisë për të ardhur këtu, duke qenë që kërkesat e tyre nga Ministri i Arsimit Nikolla nuk janë adresuar dhe ata mendojnë që tashmë këto kërkesa duhet i drejtohen kryeministrit Rama si njeriu që ka dhënë një përgjigje qoftë në distancë lidhur me kërkesat e tyre. Por, nga ana tjetër, pak më parë teksa ne dëgjonim. Janë që janë aty le të ngjiten sipër të takojnë. E kanë marrë vesh që zoti Rama nuk është në zyrë, por më thanë që do e presin derisa të kthehet. Kështu më thanë. Do e presin aty derisa të kthehet? Kështu më thanë pak përpara. Nuk shquhet Rama që flen zyrët, të që ta din. Po e kapën gjatë ditës do ishte fat, jo natën. Ndërkohë, diçka që studentët që janë këtu e kishin me merak, por që ma thonë vetë, po çfarë kanë marrë vetëm se. Është pjesa që ata nuk duan ta shohin si përçarje ardhjen e një pjese të protestës këtu, por si një përshkallëzim që do të thotë vendosje në disa lokacione të kryeqytetit duke krijuar pse jo edhe një blokadë sociale në Tiranë. Po ja, Lediani që kam këtu dhe që është student mjekësie, mund ta shpjegoj më mirë. Ledian, pse jeni aty dhe sa do të qëndroni? Atëherë, përshëndetje në radhë të parë. Një gjë e rëndësishme që dua të theksoj për të gjithë është se mes nesh nuk ka përçarje. Nuk ka asnjë përçarje. Kushdo që përpiqet ta etiketoj si përçarje, ai është vetë ndjellësi i përçarjes. Kushdo që përpiqet. Po përse u shkëputët nga ministria ku ishte një grupim më i madh për tek po? Më të gjë ta shpjegoj. Siç është bërë e ditur në media, edhe kudo në rrjetet sociale dhe kudo mes nesh, ne sot deri në orën 4 i kishim lënë afat instancave përkatëse që të na jepnin zgjidhje për kërkesat tona. Instancat s'ju patën e sap fare. Nuk na patën e sap, po na ndiqni hapa sapin, nuk na patën e sap. I kishim bërë thirrje për të dhënë një zgjidhje të kërkesave. Është shumë e thjeshtë, janë 8 kërkesa, duam 8 zgjidhje, duam një akt ligjor që këto kërkesat marrin zgjidhje, që ne të kthehemi në shkollë, që ne të vazhdojmë të qetë procesi mësimor. Kjo gjë nuk ndodhi. Atëherë, deri në orën 4 ishte afati për plotësimin e kërkesave. Nuk u plotësuan. Ne kishim vendosur që do përshkallëzohej protesta, sepse kemi 7 ditë, nuk kemi as 7 orë, as një ditë, por kemi 7 ditë aty. Atëherë, ç'kuptim ka? A do vazhdojmë? Ai u shpreh që ju mund të rrini sa doni, mos më prishni punë. Jo, kemi 7 ditë dhe ne duam ta përshkallëzojmë. Si do përshkallëzohej? Kjo nuk është përçarje. Ne në orën 4 kemi diskutuar me njëri tjetrin edhe nuk mund të bijem një turm aq e madhe në një mendje sa të gjithë e kryeministria, të gjithë e ministria, të gjithë e zoguzi. Jo. Ne përshkallëzimi ynë është që ne gjithë secili të shkojnë në institucionin që ai e ndjen se mund të gjejë zgjidhje. Disa janë të ministria, disa të kryeministria, të zoguzi. Ky është përshkallëzimi për ditën e sotme. Nesër çfarë do bëni? Blend, do t'ja kaloj dikujt tjetër, tashmë mikrofonin që insiston për nesër çfarë do të bëni. Përshëndetje të ftuar. Përshëndetje, çfarë do bëni nesër? Jo, pikë së pari doja të theksoja pak pjesën e vendimit që morëm për të tërhequr për të ardhur për tek kryeministria. Te kryeministria e morëm sepse, siç tham pak më përpara, nuk vendosëm, kishim ultimatum, do ta përshkallëzonin protestën. Një grupi i parë që filloi shkoi bllokoi rrugën tek Zogu i Zi, neve grupi i dytë shkoi tek këtu tek kryeministria dhe mbas pak minutash grupi që ishte tek Zogu i Zi u bashkua me ne. Këtu jemi të dyja grupet dhe aktualisht nuk ka tek Zogu i Zi. Tjetër, edhe fjala përçarje mes nesh nuk ekziston. Përçarje ekziston vetëm tek partitë që duan ta kenë këtë dhe e ëndrrojnë ta kenë këtë lloj përçarje. Prandaj, edhe sikur të ishim të mirë koordinuar, edhe sikur të kishim struktura, kaq mirë nuk do ta kishim bërë. Që të ishim, kemi bllokuar aktualisht bulevardin dhe rrugën e Durrësit, 2 arterjet kryesore të Tiranës. Rrini sa doni tha Rama aty.
Rini sa doni, neve do ta presim sa të mbaroj emisionin në ata pseudo studentë që pretendojnë se na përfaqësojnë zërin tonë dhe presim këtu të vi të na sjelli 8 pika të miratuara. Ne nuk lëvizim. Edhe ai po ju pret ti shkoni ti merrni. Jo, ne nuk shkojmë atje. Nëse tek ministria nuk vinte dot, ja ku i kemi ardhur përpara kryeministrisë të dalje dhe të na i sjelli këtu të miratuara. Ne nuk pranojmë, ne nuk kemi përfaqësues, ne jemi të gjithë të përfaqësuar. Çfarë do bëni nesër? Nesër do ta marrin vendimin kur na vinë sërish të nxënësit edhe kur të vinë të gjithë studentët. Atëre faleminderit Majola, do kthehem pak në studio, mund të rilidhemi pak më vonë, Jemi këtu sepse kemi dhe pedagogë të cilët janë bashkuar kësaj proteste këtu. Po, ma kalo atëre dhe pedagogu një moment. Po, kemi një pedagoge? Po. Po. Mirëmbrëma gjithëve. Mirëmbrëma. Po, unë jam Gentiana Sinaj, kam mbaruar studimet në degën logopedi dhe aktualisht pedagoge jashtme në Universitetin e Mjekësisë Tiranë. Po. Dhe pse jeni bashkuar protestë studentëve? Pa diskutim, ligji aktual i arsimit dhe reforma aktuale e arsimit të lartë, pa diskutim që prek edhe studentët aktualisht, më ka prekur dhe mua më herët dhe do preki dhe motrat dhe vëllezërit e mi që do t'jenë këtu, pa diskutim. Sepse reforma për arsimin e lartë dhe ligji për arsimin e lartë, të paktën 3 themele kryesore nuk i ka asgjë kundi. E para, arsimi i lartë nuk është i aksesueshëm për të gjithë shtresat sociale në Shqipëri. Së dyti, cilësia e arsimit të lartë në Shqipëri lë për dëshiruar dhe së treti, nuk ka vlefshmëri të diplomave që studentët tani më studiojnë dhe dalin nga bankat e shkollës. Pikërisht, për ta konkluduar gjithë të, reforma ka dështuar dhe ligji i lartë, i arsimit të lartë, përfundimisht duhet rikthyer përsëri në parlament, duhet shqyrtuar disa pika dhe duhet bërë absolutisht një ligj i ri për arsimin e lartë. Hajdeni të flasim, tha Rama, dhe për këtë gjë. Rama, studentët tu kanë 7 ditë të cilët janë ditë natë, sipas mundësive që ata kanë patur, dhe Rama nuk e pengon asnjë gjë që gjitha ato pika që studentët ka listuar dhe të tjera ti kishte plotësuar deri më tani. Atëre faleminderit. Kthehemi në studio kemi bërë një miksim me studentëve dhe disa komentatorëve të njohur të studios vazhdimisht. Më kanë thënë studentët që duan dhe ata që kësaj here të jenë komentatorët që të dëgjojnë më shumë ato që ata janë duke thënë, por para se të nis me bisedën dua di çfarë po ndodh, çfarë do bëni nesër dhe çfarë ka ndodhur sot. Do e mbyllët për nesër apo? Jo. Si? Është vetëm fillimi. Si është vetëm fillimi? Ky është vetëm fillim, nuk keni parë gjë akoma. Tani çfarë dua të theksoj? Është që ministria tashmë ka vdekur. Çfarë degeje? Ministria, unë fakulteti gjuhë huaj anglisht. Po? Ministria tashmë ka vdekur. Ministria ka një javë që nuk bëhet më e gjallë dhe nuk na kthen asnjë lloj Ministria zbriti të takonte dhe e përzut. Po, ministria doli në balkon edhe u fut pra brenda. Po? Ministria nëse do kishte aq mirësi, mund ta kishte plotësuar ato, por nuk varet nga ministra. Por se ke dalë ti personalisht në grevë? Lutem ta mbaroj. Përderisa del kryeministri që të zgjidhë këtë gjë, atëherë çfarë po bëjmë ne akoma te ministria? Sepse ministria nuk ka më kuptim. Nuk ka rëndësi se ku do protestoni, se kjo është çështje. Jo, kjo është diçka e rëndësishme. Është diçka e rëndësishme sepse nuk është gjë e mirë si tha dhe djali që ka një përshkallëzim, por unë mendoj që problemi parsor është, domethënë, te kryeministria, sepse ai po del zot kësaj çështje, kjo është ideja. Po del zoti çështjes, po thotë hajdeni ta zgjidhim. Nuk ka çfarë zgjidhet. Pse? Unë thash dje edhe po e them prapë sot. Ultimatumi është plotësoj kërkesat. Plotësoj kërkesat, protesta mbyllet. Të plotësohen gjitha kërkesat, pas një negocim, mund të ketë një kërkesë që negociohet. Nuk ka pse të negocioj. Ai tha unë kam një platformë të mirë akoma bashkë me kërkesat tuaja. Bëje, çfarë të penguan ta bësh? Po s'keni asnjë nevojë. Po vajza përpara? Mirëmbrëma, jam Mariana, studioj në Fakultetin e Drejtësisë, master shkencor penal. Atëherë, për sa i përket takimit të zonjës ministre, ajo kaloi, domethënë të doli të sodiste dhe jo të na takonte, sepse normalisht nuk lajmëroj për punën e takimit. Për sa i përket protestave, normalisht unë flas në emrin tim si studente, por me kauzën
e studenteve. Protesta do vazhdoj dhe nesër, sikurse ditët e tjera, dhe për shkallëzimet pastaj janë në bazë se si do vendosim në shesh. Po, kjo mundësi dhe kollaj duke gjetur një përfaqësi shkonte me kryeministrin se rënd kundër, duke qenë se në këtë vend tani më nuk funksionon as ligji, as shteti, që funksionon vetëm qeveria, atëherë dhe frika jone është shumë e madhe sepse këto mund të korruptohen ose mund të shantazhohen, sikurse jemi shantazhuar dhe ne gjatë këtyre ditëve. Si jeni shantazhuar gjatë këtyre ditëve? Po, nga lloje më të ndryshme, si në lagje, si me targa makine, me prindër, sikurse ndodh vazhdimisht. Çfarë degeje? Në master. Në master. Penal. Në kod penal? Po, master shkencor penal. Master shkencor. Atëre, pyetja që tjetër që kisha për që lidhe gjithmonë me këtë është, në qoftë se nuk do të ketë një përgjigje as nesër as pas nesër, çfarë do bëni? Çfarë reagimi do ketë? Do rivazhdojmë. Si do vazhdoni? Po do bllokojmë gjitha rrugë, do bllokojmë gjithë universitetet, gjimnazet, rrugët e Tiranës, do bëjmë çfarë është mundur. Ne nuk dorëzohemi. E kemi nisur dhe tani më nuk ka kthim pas, sepse ne nuk kemi çam humbim. Çfarë kemi pas e kemi humbur. Çdo më thënë keni humbur. Do më thënë, pasurinë e familjes, borxhet e familjes, vështirësitë që hasim çdo ditë, shuplakat që na jepin çdo ditë për një punë, për çfarë do lloj gjëje. A mund të tregoj dikush, sepse dje ishte interesante, kush është dikush që ka problem realisht ekonomik në familje që mund të tregoj historinë e tij? Do të ma thuash vetë, po, tjetër vetë. Po. Atëherë, unë në familjen time, babai im është emigrant, si gjithë të tjerët, është dhe pensionist normalisht sepse ka me minjera shumë kohë më para, dhe vetëm unë punoj dhe pjesëtarët familjes time nuk punojnë. Vetëm ti punon dhe paguan masterin? Jo, dhe babaj që punon. Dhe babaj, dhe paguani masterin. Sa të shkon pagesa në vit? Diku tek 1 milion, 1 milion e ca në mos gaboj, diçka të tjetër. 1 milion e ca vetëm për shkollën, në masterin. Pa llogaritur shpenzimet. Pa libra, pa shpenzime, pa leksione, pa çdo. Si ja del? Duke punuar. Duke punuar. Punon njëkohësisht edhe duke dhënë masterin, duke marrë masterin. Paradite punojnë, pas dite shkollë. Pas dite shkon shkollë, paradite punon. Ka dikush që ka një histori tjetër që mund më tregoj? Po, vajza këtu. Kemi mikrofonin, ja vetëm një sekond t'japin mikrofonin, të lutem. Po? Përshëndetje, jam Mina. Po? Duhet isha aktualisht studente, por që nuk jam, e lash sepse, si që tham, ekonomia është një problem shumë serios. Më është dashur ta lë shkollën sepse më duhet të punoja dhe të studioja. Çfarë shkolle ishe? Psikologji, viti 3. Dhe në vitin e 3 e le shkollën? E lash. Domethënë këtë vit nuk jam. Fakt sepse nuk kemi vetëm një pjesëtar në familje, apo më saktë një nxënës, jemi 2. Dhe përgjithsa duhet bësh sakrificë në familje. Sa veta jeni në familje? Jemi 5 persona. 5 persona. Sa punojnë? Dhe me gjitha 3 femra. Dhe sa veta punojnë? Asnjë për momentin. Asnjë për momentin? Motra e madhe është e fejuar, gjë që mund të them ka jetën e saj. Mamaja, jo, babai është i smur, e ka lënë punën, vetja me papunë, që do thotë jemi 5 pjesëtarë. Dhe ke humbur shkollën vitin e 3? E kam humbur për fakt sepse më duhet të punoja. Dhe gjatë 2 viteve punoja dhe studioja. Shumicën e lëndëve i kam lënë për shkak sepse nuk isha unë aty duke studiuar, por duke punuar. Prandaj, bursat janë të nevojshme. Kam këtu një letër në dorë, ndoshta shumica e merr politike, jo politike, anyway, nuk kemi këtu për të përfaqësuar politikat. Jo, s'ka gjë, më thuaj. Atëherë, shumica e pushtetarëve sot, fëmijët e tyre janë nëpër botë. Përpos bursës tonë që tallen me 450.000 lekë, është Tani për bursën kam një gjë personale, po mbaro se kam marrë një mesazh. Atëherë, 450.000 lekë për një student, për mua është tallje. Sepse vetëm unë personalisht kam shpenzime mujore 250 deri në 300.000 lekë të vjetra. Dhe 450.000 lekë për një student është zero. Asnjë muaj jo. Ti je në... Po? Po të përmendim disa emra që është... Kush merr fondet? Ekselencës. Gjë që kam përzidhur disa emra. Elona Leskaj, Mbesa Verantina Leskaj, që studon jashtë dhe është nxënëse. Mund të jetë studente, po? Mund të jetë studente mirë. Studente e mirë, ekselente. Kush tha që mes nesh nuk ka ekselent? Të gjithë mund t'jenë ekselent, nuk janë ngelës, si që kemi ngritur dhe protestat tona. Ne nuk jemi ngelës, kemi studiuar, studiojmë, por edhe ekselenca sot nuk merr atë që meriton. Kur ai nxënësi më minimal merr
450.000 lek, Excelenca mund të marrë 900 apo 1.000. Për çfarë vlen këto 1.000 këtu në Shqipëri? Asgjë. Vetëm tarifat, Unë vetëm turoj të thesh në bursa. shkollë, por me që më the për bursat kisha një gjë personale. Në fakt premtova studentit që nuk do ta thosha. Dje më ka një student më tregoi historinë e tij. Është mendim ekonomike me bursë të shtetit, që përveç problemit që nga i cili e ju nis për më thënë që bursën ju japin në fund të vitit, më thanë, po e quaj tani një gjysëm privatësie, sepse nuk donë të shprej, edhe për arsye se s'donë të kthej një problem, më thotë që personi që duhet të disbursoj bursën, i kërkon 15% të bursës për t'i dhënë bursën. S'mbet as si fjalë të them vetëm mos i gëzoft ato 60.000 lekë që merr nga bursa i studenti, që paguhet 450.000 lekë dhe që s'ka asnjë prim punë. Dhe jam e sigurt që raste të tjera mund të ketë sa duash lart e poshtë që ndodhin, sepse derisa ma ka thënë një student, me siguri që ka dhe shumë tjerë. Jemi këtu të gjithë. Unë jam këtu këm kryq përballë jush, përballë një Shqipëri të tërë apo në mos më tutje, që po na ndjekin dhe them familja ime nuk merr as ndim ekonomike, asgjë. Që do të thotë. Dhe ti do të studiosh? Dhe unë dua studioj. Si do ja dalësh? Si do ja dal? Ja, pikërisht qeveria më sakt. Ato duhet na plotëson kushtet. Bursa, konvikte, pse unë duhet 3 me qera, kur ato lekët e qeras mund të shkojnë diku tjetër në familjen time. Edhe çështja e konvikteve ishte... Konviktet, UAMD-ja, Durrësi, me qenë se jemi nga Durrësi, nuk ka. Si nuk ka? Nuk ka konvikte, më saktë janë konvikte private, që do të thotë funksionojnë në bazë një sistemi ndryshe nga Tirana. Si konvikt privat? Konvikt privat që ngrihen... Po? Baroje? Që ngrihen në bazë të pronarëve. Po? Do më thonë X pronar ka shtëpinë e vetë, e le me qëra 50 krevati, varet janë 2 krevat, 4 krevat, 3 krevat, në bazë të dhomës, 1 dhomë. Po? Mos kalojmë të kushtet e tjere. Prandaj kërkojmë me ngulm Durrësit të paktën disa konvikte. Durrësi, gjithë konviktet e Shqipërisë ose që gjithë, po të paktën pjesën që unë djem. Ti nje atë pjesë. Ka dikush tjetër që mund të kishe diçka, po. Dhe djali ati që do më tregoj histori, ma jep mikrofonin. Të lutem, s'është, po. Se ke histori? Jo, vetëm sekund të flasi, zonja, këtu. Më qarkullonin qikë më shumë mikrofonat, lutem. Përshëndetje, unë jam Jola Hysaj, jam lektore në Universitetin e Durrësit, duke qenë se Durrësi ka pas shumë problematika këtë protest. Kam ardhur këtu në mbështetje të Inës dhe Kostës, që qenë iniciatorët e kësaj proteste në Durrës. Bashk kemi trokitur në çfarë do lloj auditori të UAMD-s, sepse në sajt të presioneve dhe në sajt të frikës, studentët qenë ata që erdhën tek ne. Po. Dhe i kam mbështetur personalisht duke hyrë klas më klas dhe duke i kërkuar. Është e vërtet që në Durrës nuk ekzistojnë konvikte dhe nuk kanë ekzistuar kurrë. Është e vërtet që Durrësi gjatë gjithë kohës përveç frikës dhe është bërë një monopol i frikshëm brenda Durrësit, studentët nuk kanë asnjë këshill studentor. Po. Sepse fjala e studentit nuk dëgjohet. Sepse studenti në vend që ajo bursa 450.000 lekë të vjetra që duhet ta marrë një student, nga ana tjetër paguhet vetë nga taksat dhe tarifat e vetë studentit. Dhe çfarë ndodh? Kemi njerëz të tjerë që Ina i kishte faktikisht që marrin 30.000 pound ose 50 milion lek shqiptare bursa Excelenca. Ka shumë ekselent në Durrës, ka shumë student të cilët, siç thatë edhe ju më parë, jetojnë me asistencë sociale të prindërve që vinë nga zona shumë të thella, vetëm me 30.000 lek të vjetra ose 48.000 lek të vjetra asistencë. Dhe imagjinoni ju se si mund të jetojë një student i cili gjatë gjithë kohës është me stresin e librave që kanë kosto shumë të lartë, gjatë gjithë kohës është me stresin e pedagogëve që jo vetëm nuk i përkrajnë, po i nënvlesojnë, janë gjatë gjithë kohës me stresin se nuk i përfaqëson askush. Unë do doja zyrtarisht që për UAMD-n të paktën, studentët e UAMD-s kanë vetëm 2 kërkesa përtej 8 kërkesave tjera. E para janë konviktet, dhe e dyta nga 4 sezone që ka sistemi universitar i Durrësit duhet ketë 2, një lloj siç janë të gjithë universitetet e tjera. Po mos e fut po djali mbrapa, të lutem. Vetëm Përshëndetje, po. Ju falenderoj për ftesën për thirrjen. Futu direkt në temë. Po dëgjoj që flitet cilësi, flitet bursë dhe vlera monetare përkthehet në cilësi. Pra ne të tërë kërkojmë kushte, kërkojmë cilësi. Dhe fliten shifra 450.000 lek në vit, 900.000 lek për mënd Ina për ekselencën e tjerë e tjerë. Sa po kam mbaruar mjekësi. Dhe në një
Shqipëri kaq të vogël me 2.800.000 banor, 3 milion banor. Ne realisht duhet të kërkojmë cilësi apo sasi, sepse me që kuptoj unë, ne gjatë 28 viteve kemi prodhuar vetëm sasi dhe cilësi si ja kemi varur disi. Pjesa tjetër e cila gjithkush besoj se duhet ta bënte. Pse këta u ngritën në protest? Pse studentët u ngritën në protest? Kishte diçka që i shqetësonte apo thjesht u ngritën për të plotësuar 8 pika? A janë 8 pika ato që i shqetësojnë studentët? A ishte thjesht konviktja apo thjesht pagesa e shkollës, ajo që i shqetësonte studentët? Pra kur themi cilësi në komplet universitetin, dhe universiteti nuk ka vetëm palën e studentëve, ka dhe palën tjetër, pedagogët. Kemi diskutuar më pak, po. Cilësia formohet duke pasur një bashkëpunim pedagog-student. Vetëm në këtë farë bashkëpunimi ne mund të arrijmë të krijojmë cilësi. Në momentin që kjo lidhje konsolidohet, atëherë ne mund të ecim përpara dhe të kërkojmë cilësi kudo. Dhe si shoqëri të kërkojmë të ngrem kërkesa. Në të kundërt, çdo gjë është e mbaruar, e falimentuar. Faleminderit. Po, ja, dua dhe një histori tjetër, të lutem. Ka dikush që mund të tregojë një histori? Do ma tregosh ti? Ma tregosh, ma jep mikrofonin. M'fal. Ore, për qarkulloni e 2 mikrofona më shumë, ku janë? Po? Përshëndetje. Unë fakt jam frekuentuese e 12 landve tek shkencat sociale për arsye sepse kam bërë 2 punë për të paguar tarifën shkollore dhe nuk e kam paguar akoma. Sa veta jeni në familje? 6. 6 veta. Sa veta punojnë? 2. Unë dhe motra. Ti dhe motra punoni? Po, babi nuk ka mundësi të punojnë, ndërsa mami punon thjesht me ditë pune, por që 8.000 lek dita është qesharake. Dhe 6 veta me 2 rroga, sa jeni student? 3. Unë motra dhe vllai që është 3 veta jeni student dhe me 2 rroga tuaja, ti ndërkohë punon dhe studion. Po, punoj dhe studion. Sa e ke tarifën vjetore? 400. Po motra? Është master e ka 1.850.000. Si e dilni? Në fakt, motra aktualisht e ka lënë masterin. Lënë se s'ka mundësi? Po, për arsye që nuk e vazhdojnë dot. Edhe unë vjetë kam bë njëjtën gjë, domethënë, nuk kam pas mundësi me i frekuentu landët për arsye sepse kam qenë 2 punë. Kam punu nga ora 11 deri në 5 masdite dhe nga ora 7 masdite deri në 5 mëngjesit. Dhe aktualisht kam marrë kredi për të paguar tarifën e studimit. Ke marrë dhe kredi për të paguar tarifën e studimit? Dhe je sigur që do ta mbarosh studimin? Jam me bindjen plot që do e mbaroj dhe aktualisht nuk i kam paguar tarifat. Ndoshta duket për qeshur, po kam qenë me bindjen më të madhe dhe më të plot që tarifat do përgjysmohen duke shkuar drejt zeros dhe atëherë po mund t'i paguaj. Po, ja vetëm t'ja them me mikrofon apo t'ja them kështu kujt të dëgjoj? Po, marrë tani me herë. Llogarit, një student e këtu përballë e ka lënë shkollën se s'paguan të dot. Studentja tjetër 6 veta punojnë vetëm 2 motrat që janë studime. E ka lënë studimet prap këtë vit. Kush do mendoj praktikisht për këta? Kush? Përderisa gjithë secili unë e di që kudo ka probleme. Po kush? Me gjithë ata që më kanë pyetur këto kohë që pse ngrihen, rehat janë në kafe rrin. Le ti dëgjojmë pak. Nga çfarë ore punoje? Nga ora 11 e mëngjesit. 11 e mëngjesit, 5 masdite, 7 masdite, 5 e mëngjesit. Vetëm për të studiuar. Po. Mirëmbrëma të gjithëve, unë vjen nga Fakulteti i Shkencave Sociale. Edhe unë personalisht e kam ndërprer vitin shkollor vjet. Duhet të isha viti 3, po vazhdoj vitin e 2. E lash sepse nuk kisha mundësi ekonomike, ishte pamundur. Lash vitin shkollor, me vështirësinë më të madhe kam bërë kërkesën te dekani që u firmos me shumë lehtësi nga po ai vet. Kam punuar 17 orë në ditë që të filloj vitin. Kam punuar 17 orë në ditë që të vazhdoj vitin shkollor si vjet. 17 orë. Sa veta jeni në familje? Jemi 4 veta dhe nuk punon asnjë përveç meje. Asnjëri përveç teje? Prindërit për momentin nuk janë në punë, vllai është në shkollë, edhe unë jam studente. Po i drejtojmë zotit kryeministër. Duhet kërkojmë falje në emër të gjithë shqiptarëve me fakt se kam përshtypjen jemi një keq kuptim të madh gjithë ne. Ka një kategori njerëzish që nuk e kuptojnë varfërinë, që i rrin larg varfërisë. Edhe që ju duket sikur bota ecën si tavolina me njerëzit ku ulen për ditë. Po i drejtojmë zotit kryeministër që po e them kështu shumë popullor që i bie fyllit me një vrim, dua dialog. Dialog, po është e vërtetë që studentët kanë dialog, duan dialog, por jo tani. Dialogu është i nevojshëm çdo ditë në fakultet.
ne kemi pasur nevojë për dialog. Pra, kështu si që jeni ju s'keni rrugë tjetër veç se të protestoni. Ne kemi pasur nevojë për dialog në çdo moment që kemi qenë auditor. Por dialogu ka munguar. Po bilbila s'keni ju, vetëm e këto jeni. Ne kemi pasur nevojë për dialog gjatë gjithë kohës në universitet ku ne kemi qenë aty në auditor. Si ju kanë dëgjuar? Por dialogu ka munguar gjithmonë. Jo vetëm nga zoti kryeministër, po nga të gjithë. Tani ne nuk duam më dialog. Duhet ta kuptosh mirë që nuk duam më dialog. Në fakt është e çuditshme. Ma nxirr pak tweetin e sotëm të Ramës, lutem. E kemi pak minuta më parë tani Mark, direkt më herë. Pak minuta më parë kanë nxjerr një tweet të dashur protestues sot, ky është një më i vonshëm. Është një më i vonshëm. Ju mbytën me presionin kundër dialogut se do t'ju përçaja unë. Po tani kush ju përçau? Mos e vrisni mendjen. Unë jam me studentët, jo me maskat e LSI PD-s dhe s'ju lë në balt. Jo, ato pikat, po shumë më tepër se aq do bëjmë së bashku. Me të nisur dialogun, s'ndalemi më, thot. Dhe kishte edhe një gjë sot. Ju lutem, më them diçka. S'keni, ja të dhe s'keni. Tani Marku do flasim. Marku, një minutë, vetëm një sekund Mark, edhe një tjetër se ishte interesant dhe ka botuar sot mediat, e kemi dhe në opinion pikal, më nxirr pak atë porosin që linte, qivri se si funksionojnë, më nxirr pak porosin e, jo kjo më jo, më nxirr atë porosin që është lënë për të komentuar, të lutem. Më nxirr pak komentet që duhet i bëni Ramës, të lutem, e kemi atë? Kjo është shumë e bukur, është një grup në WhatsApp në të cilin jepet një porosi. Të dashur amike, sot në orën 10, kryeministri do t'jetë i ftuar. Do ju lutesha të njoftoni të gjitha kryetaret e grave të organizatave socialiste që të jenë gjithkohës aktive duke komentuar në Facebookun e Ramës dhe duke e bërë share. Po ju shkruaj nga telefoni artës pasi më shfikur telefoni. Do jemi gjithkohës në kontakt. Është shumë e rëndësishme që të komentoni duke ju shkruar se dialogu është e vetmja zgjidhje e problemeve të universiteteve. Qeveria për herë të parë po ulet në tryezë dialogu me studentët. Do mbetemi gjithkohës në kontakt. Faleminderit për bashkëpunimin dhe mirëkuptimin, Klodeta Dibra. Kjo është kandidatja për rektor, është. Tani zonja Dibra, që ka qenë pedagoge, e di që me studentët është ullur qeveria Ramizalis në vitin 1990. Kështu që s'ka se si tjetë e para, nuk del gjithmonë e para kjo qeverisës. Nuk i del llogaria, po Mark. Shiko, para për këtë punë e dialogut, si e lexojmë këto dhe mu më pëlqen shumë që këta nuk... Mark, më e frikshme është kjo e varfërisë e dialogut. Të lutëm, ja do them edhe për varfërisë, se unë kam përvojë nga studentët se jam përdit me studentët. Do them 2-3 gjëra. Më bëni gati Mehmet, po. Që për kufizore atë që, për punë e dialogut, unë mendoj që këta i kanë fituar këto të drejta që kanë kërku. Dhe nuk i frikson të njeri. Problemi është, do i fitojnë me dignitet, si që po kërkojnë t'i fitojnë, pra si të drejta, apo do t'i fitojnë si favore. Loja, këta i kanë fitu praktikisht, kanë fitu beteje në kuptimin e të drejtave që kanë kërkuar. Gjithë problemi është, dhe për mu, këta po emancipojnë shoqërinë shqiptare, sepse si qytetarë të këtij vendi, po krijojnë një marrëdhënie me qeverinë. Po i thonë, jo më të drejtat tona na jep, ti nuk na i bën ti si favore. Ti nuk je feudali i Shqipërisë, nuk je pronari i Shqipërisë, je... Çfarë duhet të bëjnë, Mark? E para, të bëjnë të vazhdojnë, problemi është, a kanë, po themi, njerëzillik, a i kanë ngel fije njerëzilliku qeverisë. Ta student kanë për t'ja u dhënë këto kërkesa, po themun këtu, do t'i marrin sepse i kanë fitu. Problemi është... Problemi është, këta janë moshën e fëmijëve të gjithë tyre që janë politikë. A mendojnë që pse ato drejta që kanë për t'i fituar nesër, mas nesër, sa zgjasë çmenduria e Ramës, po do ta fitojnë patjetër, të ftohen 2 vetë, 3 vetë, 10 vetë, 15 vetë, se këta po rrinatën atje. Pra, a mendojnë që një gjë që duhet të japin si qeveritarë të Shqipërisë të këtij vendi që u pagun taksat, t'ja japin me dignitet, bëjnë një akt prej qeveritarë. Po si të japin, Mark, kryeministri thotë të vinë të flasim. E para i merito, e dytë, për punën e mos përgjithësisht do flisni gjithë. E gjenjes sociale, shi çfarë ndodh. Mark, vetëm mos fol shumë gjatë, lutem. Unë kam gjithnjë më shumë student të cilët ndërpresin studimet, punojnë dhe pastaj kthehen. Pra kjo është gjëja e parë. E dyta, ka ndodhur gjë në Shqipëri që duhet shpjegu.
kanë qenë më duket 140.000 familje me përkrajës sociale. Janë Mark, pak hapemi shumë. shumë E rëndësishme di, po hapemi debat që se të mbetemi këtu te kjo gjë. Po pritmë valla se këta janë qytetarë këtij vendi duhet i përkrajë. Unë kam studiuar, ja të them përvojën time. Kam studiuar 3 herë jashtë. Në Itali me bursë falas nga taksa paguesit italian, se s'kisha të ardhur. Po. S'ka paguar 0 lek. Dhe përveç asaj, me jep të shtetit italian, ishin atëherë 7 milion lireta, 4.000 euro që unë kisha konvikt, ushqim, libra, të gjitha. Kartën e studentit që kërkojnë të atërë. Një sekund, kam studiu në Francë, më ka pagu bursë i fondacion Gjerman, pra s'ka nësi detyrim ndaj me një qytetarit tuaj. Kam bërë doktoraturën dhe po të them, kam pagu taks vjetore, këta paguin 350, sa paguin ju 350 dhe në 400. Unë kam pagu taks vjetore për doktoraturë 317 euro në vit. Në Francë. 317 euro për doktoraturën? Po në Shqipëri sa paguhet për doktoraturën? Shqipëri paguhet 1.800.000. Pra, e kuptoni, unë po them që qëfar detyrimi kanë shtetet evropiane... Në një universitet në Francë, 317 euro. E kam pagu unë e kam marru doktoraturën në 2010. Shëndësi kraja që nga bërë 350. Dhe francesë sot protestojnë kundër qeverisë tyre se nuk e trajton mirë. Kurse këta që protestojnë tu me këtë lloj mizerabiliteti ekonomik, ta i trajtojnë në këtë formë. Solla dje shembullin Mark, 65.000 lek konvikti në muaj të inxhinieria, 25-30 euro në një vënd bashkimit Europian si Bratislava. Dhe konvikt me dhoma dysh, e vetëm si bete? S'pare desha të them si nga ke bërë një privilegj që nga ke ullur këtu, se ndoshta nuk është dita jonë për të folur. Po është ditë shumë e mirë për të dëgjuar. Letë mbaroj, desha të them që pavarësisht se mu mos kem përgjegjësi direkte për postin që mund të kem aktualisht media, e ndej veten të turpëruar për faktin që varfërinë e këtij vendi na zbulojnë fjalët e studentëve dhe jo kamerat e televizioneve. Edhe kjo është vërtet. Unë dëgjova, do them unë dëgjova himnin e studentëve dhe ajo që më bëri përshtypje ishte jam student i revoltuar nga sistemi varfëruar. Dhe mendoj që s'ka nevojë për të dyre. Dhe në qofse ky është kyçi i kësaj lëvizje, mendoj që këto kërkesa, jam pak pesimist, nuk mund të plotësohen, është utopike, se si plotësohen këto kërkesa i bie të rishepet gjithë buxheti i shtetit. Ti mendon që s'plotësohen? Jo, nuk plotësohen dot se duhet bjerë qeveria të rishepet gjithë buxheti i shtetit, të rindahet ndryshe, dhe vetma mënyrë që këta të kenë me këtë sistem, të kenë konviktet që duan, është ta kenë konviktin në katën e parë të qendrës tregtare ose në katën e dytë të stadiumi. Se nuk ka mundësi që të kenë dhe konviktet me banjë që duan dhe këtë lloj sistemi, dhe këto koncesione dhe këtë lloj sistemi, dhe këto outsourca dhe këtë lloj sistemi. Shkollë duan bete vetëm. Shkollë, po që të kenë shkollë, nuk duan vetëm shkollë. Një vajzë ka ndërprer, një vajzë tjetër ka ndërprer, 17 orë punon. Unë mendoj që të plotësohen gjithë këto kërkesa, duhet rishepet gjithë sistemi. Duhet rishepet gjithë qeveria. Dhe ajo që më bën përshtypje mua është që kanë dalë 20.000 veta në rrugë, si s'ka përgjegjës akoma. S'ka përgjegjës? Po ku është përgjegjësi? Jo, përgjegjësi që ju keni dalë në rrugë. Kush ma përgjegjësi? Mos nxitoni. Kush ma përgjegjësi për këtë apo hajde flasim. Mund të përfundojmë që Rama dali vetë protestojnë me këta kundra vetes vet. Rama vdes dali protest. Tu po shkon kjo punë, tu s'ka njeri. Bilesta Ramës i kanë bërë të merrin më të madh, i kanë marrë memet se kishte qef. Reforma në arsim ka rënë. Reforma në arsim ka rënë. Reforma në arsim ka rënë që kur lindi. Shkullaku, jetë ti bëjnë tur. Shkullaku, po. Atëherë unë nis me entuziazëm emisioni, por po e vut re para disa minutash ra një heshtje shumë e madhe. Gjithë ne pushuam. Sepse po dëgjuam ca të vërteta. Gjatë gjithë vitit dhe ne këtu dëgjuam për herë të parë dhe jam dakord me ndjesën që kërkon mbetja, kërkoj dhe unë në emrin tim, që po zbulojmë Shqipërinë e vërtet nga këta student. Kjo është Shqipëria e vërtet, nuk është Shqipëria as e ngjyrave, as e bojrave, as e shatrivanëve, as e kjo është. Në sot dua t'i falenderoj studentët, ta që janë këtu dhe ta që janë në rrugë për 7 ditësh, për 2 arsye. Në radhë parë që në një moment që dhe unë mendoja që shpirti i revoltës, shpirti i rebelimit, digniteti njerëzor që mund ngrejë gjithë shoqërisë shqiptare, ishte tulatur ose kishte marrë fund, ne treguam, ta student na treguan që dhe na dhanë një mësim dhe ne, dhe prapë do të kërkojmë ndjes që ne e kemi ulur kokën për nevojat tona, për kompromiset tona, ndërsa këta treguan që digniteti njerëzor në Shqipëri nuk ka vdekur. Dhe për këtë i falenderoj. I falenderoj edhe për një arsye tjetër,
Mënyra se si këta kanë protestuar është model, jo jo vetëm për kanë mbledhur dhe plerat dhe mbetjet jo plerat në rrugë kur kanë mbaruar protestën. Jo vetëm për këtë arsye, por dhe për faktin që pa pasur organizime, pa pasur komitete, kanë qenë të gjithë në sinkron me njëri tjetrin, duke hequr kështu mundësim pushtetit dhe zagarëve të pushtetit, po e përdor këtë term. Kush janë zagarët e pushtetit? E din vetë ata që kanë përdorur këto metodat. Sa herë ka pas protesta në Shqipëri, një pjesë e nxirnin që këta i ka vënë opozita, që këta janë spion, që këta ka një hall, që këta ka një interes, që këta po e sponsorizon, këtë po e sponsorizon ai. Na tregojnë njerëz që shkojnë i prishin vetë shtëpitë e veta, na tregojnë njerëz po të kishin mundësi dhe studentë që shkojnë vetë në shkollë, kupton? Por këta ja hoqën këtë mundësi. Ja u mbyllën gojën, po të vini re, edhe shikoni edhe në media, edhe në shtyp, një pjesë e madhe e njerëzve që merren me opinionin në Shqipëri që deri dje përfitonin, bërin diversion çdo protestë këtë radhë, kanë ulur kokën. Çfarë ti thua tyre? Dhe përballë dinjitetit këtyre kanë heshtur. Ajo doja të thoja tjetër është, nga shifrat që dëgjova këtu, unë habitem se si kryeministri e zgjat akoma këtë histori. E di sa janë kërkesat e këtyre? Mjafton që t'i themi Vin Manushit që një vit mos bëj analiza. Ajo nuk i bën që nuk i bën. Dhe ato lek le të shkojnë për studentë. Armand, studentit ndihmë ekonomike i kishe marrë 15% të bursës që është jetë, e kupton? Janë 1 miliard. Atë do ketë vënë partia atje se ka fituar zgjedhjet. Janë $1 miliard vetëm për koncesionet pa nevojshme shëndetësi, vetëm shëndetësi, kur futet check-upi me radhë. Le t'i lëmë 6 muaj këto qendrat e famshme të qyteteve, shatrivanët, pllakat, librazh, shkojnë janë 1 miliard tjera, le të shkojnë ato për arsimin, në shumë e thjeshtë. Dhe pyetjes që bëre, dhe që the që pse nuk shkojnë studentët dialogojnë me kryeministrin. Çfarë duhet dialogojnë? Ta kanë vendosur disa kushte. E dëgjuam kryeministrin dje, këtu janë 20.000 studentë. Prit, në një vend me 3 milion banor ka folur 2 orë. Si Fidel Castro apo Gheddafi, ku mbani fjalimet e fanë. 2 orë. Prit, doli në Francë dolën 300.000 njerëz në rrugë, i vënë dhe zjarrin Francës, dhe presidenti foli vetëm 13 minuta, dhe nuk foli, tha, plotësohet 1, 2, 3, 4, 5, 6, plotësoj të gjithë kërkesat e protestuesve dhe u kthyen në Elizet. Tani protestuesit do të vazhdojnë në çështja e tyre. Pa ai foli vetëm 13 minuta sepse plotësoi kushtet. Dhe ai këtë duhet bëj. Ai sa më pak të flasi, më mirë është dhe për atë, pa ai nuk e kupton. Sa më pak të flasish më mirë, nuk e kuptoj pse duhet t'i çoj njerëzit, se me këtë mënyrë ne duhet djegim makina, duhet thyejmë dyqane që t'i thrasi mendje se Dirama. Se mund të shkoj deri këtu? Po se dhe mund të shkoj. Dhe nuk ka si gjë të keqe dhe po të shkoj. Ti e di që unë mendoj që përshkallëzimi i protestës është një mënyrë për t'i vënë përpara përgjegjësisë politikanëve të papërgjegjshëm. Se nëse ti çon miliarda për xhepat e 5 vetave dhe këtu vajzat lënë shkollën, të rinjt lënë shkollën se s'kan mundësi të mbajnë familje me bukë. Punojnë për të mbajtur dhe familjen dhe të shkollohen. Dhe vetëm llogarisë sa miliard kanë mbajtur PPP dhe koncesionet të vit. Sa e bukur që nga kjo shkollak. Negociatat me qeverinë si ato të Interit me Modric. Interit po rritën. Oxha. Së pari, vetëm pa diskutim që kjo është një situatë që shqyqyr që erdhi për mua. Shqyqyr që erdhi? Shqyqyr që erdhi. I dhanë një shkundje klasë politike, shoqërisë shqiptare, mediave po. Së pari njëre bënd qeverinë që ta lërë me një anë arrogancën e vetë, ka filluar të dëgjoj, e pa më dje se çfarë bën. Bëni çardonit. Po kërkon zgjidhjen, jo, do të them një fjalim vonë. Së dyti e mësuan dhe opozitën se si protestohet, cilat janë kauzët, se si duhet sillet dhe cila është pjesëmarrja. Së treti, shërbimi i madh që bën rrëzgjuan shoqërinë shqiptare, ndjenjën e protestës që po thoj se ishte zhdukur. Së katërti i treguan vetes vet se sa pesh ata kanë në shoqërinë shqiptare. Çfarë po ndodh realisht? Ti je i sigurt që ato kërkesa do të plotësohen të gjitha 1-1. Rama thjesht në të moment po kërkon dalje. Prandaj tha, unë kam dhe kërkesa tjera. Si do bëhet 5% e GDP-së arsimi? 1-1 do t'i plotësohet ato kërkesa.
Problemi është dhe studentët sot kërkonin kur do bëhen ato. Së dyti, unë nuk kuptoj se si deri në këtë situatë. Base ka menduar ti lodhe dhe pak se... Deri sa studentët, deri sot... Nuk lodhen, ja? Fevzi. Studentët deri sot kanë protestuar tek Ministria e Arsimit, kur mund të protestonin në bulevardin të Shmorët e Komit dhe para kryeministrisë. Minimalisht, personat përgjegjës që hartuan, që lobuan dhe që miratuan ligjin dhe reformën për arsimin, sot duhet kishin dhënë dorëheqjen nga Ministria e Arsimit dhe i gjithë... Se ka pranuar Rama që ka dështuar ligji. Sot na e bën rektorët dhe dekanët... Kjo është gjendja që ka gatuar kjo reformë. Ligjin e ka bërë Rama reformën... Kjo është gjendja që ka gatuar kjo reformë. Po the minimalisht, kjo ishte si themi ishte lëvizja e parë e shahut që duhet bëj. Kjo nuk ka ndodhur. Dhe fakti që nuk ka ndodhur këto gjëra deri sot, do thotë që po mundohen ta tulasin, ta përçajnë protestën. Deri tani studentët kanë dëshmuar dhe unë uroj që ta vazhdojnë edhe më tej këtë fakt që të jenë bashkë, sepse nëse do të përçahen dhe këtë po kërkojnë të gjithë duan të zhvasin diçka nga këtë protestë. Uroj që ata të mos përçahen, sepse deri në këto momente, pavarësisht se Rama thjesht po mundohet të gjejë daljen, ato kërkesa, ai prandaj tha dhe sot, unë kam dhe kërkesa edhe të tjera për t'i plotësuar. Do t'i plotësoj? Unë paktën nga aq sa kam informacion, di që mbrëm darkë Ministria e Financave ka bërë gati, siç janë ato 8 pikat aty. Siç janë ato pikat aty. Por ata i kanë bërë një nder të madh ko Ministrisë Brendshme, se nuk e kanë krijuar asnjë lloj impenjimi. Nuk kanë kryer asnjë lloj problemi. Studentët. Absolutisht. Është model, asnjë xhami fyer, asnjë gjë. Biles, ma gjeni pak, është një foto që ka bërë xhiron e internetit kur një vajzë i mban policit çadrën në shi që mos laget polici që mbron ministri. Jo vetëm një fjali kisha, se ma kujtoj tani këtë punën e përçarjes. Ky term duhet heq. Nuk ka... Ne kemi qenë bashkë në vizën e dhjetorit, dhe mban mend se sa grupe krijoheshin. Edhe ide të ndryshme. Një ke studenti, vinin studentët nga bisedime. Asnjë gjë nuk ka, secili lëviz po. Sa shkollës tonë vazhdojmë, kjo është normale. Duhet të ishte një përçarje, pse them. Njerëzit mund të protestojnë ke kryeministria, ke ministria. Po gjithë media të thoshin sot, po përçajes, po përçajes. E vetmja gjë që po bëjnë disa media është kjo që apo përçahen studentët, kush po i përçahen studentët, si po përçahen studentët, dhe pastaj përfundojmë që gjejmë student falso dhe ja vëjnë kryeministrit përballë, siç po ndodh sot. Po bëjë shkurt vetëm kjo atë, po. Se kjo është një temë kryesore, do i plotëson qeveria do të unë po insistoj, nuk i plotëson dot. Nuk i plotëson? Nuk i plotëson se duhet të rishepi gjithë buxhetin, jo mund t'i plotësojnë dhe fashistët, mund t'i plotësojnë dhe komunistët, po jo popojistët. Po çfarë doje bursë për shkolluar o bete? Nuk i plotëson dot se gjithë buxheti, gjithë filozofia e shtetit është ngritur... Mos ta bëjat lotin e unazës të japi bursa këtë vit. Gjithë filozofia, ofenziv, po lëmbë ofenziv. Gjithë filozofia, gjithë ofenziv, le të marrojmë ofenziv. Po konviktet kush do t'i ndërtoj? A i thot roft se bebi thot i abdet sa dhe këtyre... Ofenziv. Ky regjim... 220 milion euro. Ofenziv. 220 milion euro. Vetëm thuman qafkashar. Ofenziv. 220 milion euro. Ky regjim është ngritur për të pasuruar 5 veta. 6 milion ka marrë vina, po them një vit mos bëj analizat vina. Ky regjim, filozofia, buxheti, mënyra se është ndarë, është ngritur për të pasuruar 5 veta. Shkollë duan këta bete, jo pasurim. Po shkollën po e bën këta me këtë regjim, do ta bëjnë dhe thash qendër tregtare. S'ka të parë. Prandaj janë protest studentët, nuk janë protest kërkesa. Mos zgënjemi po të plotësojnë kërkesat dhe të vazhdojnë për ky regjim. Nuk po plotësojnë kërkesat, nuk vazhdojnë për ky regjim. Ka rënë, po. Se nuk po ta them ndonjëherë. Edhe fashizmi ka bërë sa të mira materiale popujve, edhe komunizmi ka si sa të mira materiale, po PPI-stat nuk i kanë si sa të mirë këtij popullit, vetëm e zhvasin. Kështu që ju më mendoni që do plotësojnë kërkesat, duke mbajtur një regjim oligarkik, jeni naiv. Po, preç që mush dhe pasaj gjithë studentët. Tash edhe unë do bëhet një vlerësim që bën këto parafolsit për juve. Edhe ka një gjë që na bën të jemi paka shumë baldartë përpara jush, sepse shumë për nesh këtu kemi marrë pjesë një lëvizje para 28 viteve tani. Pra ne kemi thënë fjalën tonë kur koha na thirri, dhe tani po e thoni ju. Dhe unë kam këtë vlerësim që protesta studentore e këtyre ditëve është ngjarja më e rëndësishme në Shqipëri pas lëvizjes dhjetore të 1990.
Në vlerësimin tim, në këto kërkesat që ju keni deri tani, që janë kërkesa strikte studentore, pra nuk duke se kanë hyja akoma, nuk e dhja do hyjnë sa të dini ju, kërkesat tjera, po unë jam në ato kërkesat tuja reflektohet gjithë e keqja e Shqipërisë, e keqja e madhe e Shqipërisë e gjithë këtyre viteve. Unë kam argumentuar edhe në një artikull që kam shkruar këto ditë, sepse është mbyll sistemi. Janë mbyllur garat, janë mbyllur kudo. Edhe doli kjo lëvizje tani, edhe mendoj them këtë gjë, Blen, që po të vim direkt tek problemi që keni ju që të mos bëjmë shumë retorik. Në qoftë se tarifat dhe gjithë kjo politika arsimore, po them, do ishte vendosur në dialog me ju, sigurisht që do kishit detyrimit me bo dialog me kryeministrin. Por në momentin kur këto janë vendosur në shpërfillje të subjekteve që në rastin konkret kanë qenë studentët, te pra po them. Se dinit fare ju? Pra, e kam fjallën këtu që, o të dashur mi. Se dinit fare? Shiko. Fal, nuk e dinit fare që duhet pagunit. A, për ju pas ka sjell plagu vitit 3. Pas ka sjell durat për Krishtlindje, po preç. Sepse nuk jena këtu për të marrë as duar trokitje, as për të bo miting, sepse ne mund të bëjmë të gjë dhe nuk fitojmë gjë. Jemi për të nëzitur, për të shtyrë për para, drejt një zgjidhje, mundësisht. Dhe pra ne po them që, kjo është argument që por qëfar duhet ndodhë, qëfar duhet ndodhë tani, se ta janë rrugë? Se dialogu, do të kishit pyetër juve, por këtu, po e them dhe një gjë, që një nga ato qia që thash unë është se, edhe demokracia përfaqësuese është në krizë, nuk ka zgjedhje. Pre çfarë do bëjnë tani janë rrugë, si veprojnë tani? Unë them këtë gjë. Po, këtë më thuaj. Unë them që Rama, po ja them Rama, se është kryeministri i Shqipërisë, do flasim me Ramën. Apo ja kërkojmë zgjidhjen e Ramës. Jo e ka marrë përsipër vet ai. Po dhe këta atia kërkojnë se po se dha qeveria, cila të qeveri, s'ka kush e jep, që t'jemi qartë, nuk e jep tjetër kush. Rama në momentin që thotë se unë jam dakord me gjitha, s'ka nevoja i për dialog. Ati nuk, sepse a i leti realisht e them, po e them i gjë, që unë jam partizani dialogut në parim. Dhe gjatë gjithë 28 vjetëve kam nëzitur dhe kam qenë protagonisti disa dialogjeve. Në rastin konkret, nuk shof nevojshme, realisht po them, e shof më shumë si një kërkesë, dhe më thënë, për t'i futur në zyrë, për t'i njofë, për t'i identifiku, sepse në momentin kur kryeministri thotë që unë të gjitha i plotsoj, nuk ka nevojë. Se do shkojnë këta të takojnë? Pra, unë i bëj thirrje Ramës nga studio juaj, jo se ka mrapa, e bën dhe mrapa, le ta bëj fotografin, nga studia juaj i bëj një thirrje Ramës, si kryeministër, si print, apo si një personazh që edhe ai ka dhënë një kontribut për ndryshimet që ndodhen në Shqipëri, në atë lëvizje me 8 dhjetor etj. I them që këtu nuk ka nevojë sa kohë që e thot ai, por ka nevojë prej tij për sinqeritet. Dhe sinqeritet unë konsideroj këtë gjë, që i thot, sa pika janë 8, nëse të 8-ta i pranon, le të nxjerr aktet. S'ka nevojë, i pranoj. Apo jo? Në qoftë se, që ta mbaroj. Tha kam dhe më shumë biles. Kjo është dhe mënyra, se po më shikon. Në qoftë se Rama ka një pikë që se pranon, si që thot Andi për shembull pikën e buxhetit, se ajo duhet ta sqaroni dhe ju pak më mirë, se ku do shkoj, apo se thatë ju. Sistemi dhe mund. Sistemi, që se ka një që mund ta thotë që si është kjo, domethënë duhet jetë i hapur në komunikimin që po bën dhe në distancë. Po i do t'i shofi përballë kur t'ja komunikoj. Po përballë me i ka, po s'ka nevojë sepse s'duam. Pse? Sepse këta, për mendimin tim, kanë shpikur, po them ndërthojza një gjë, që kanë shpik një lëvizje pa leadership. Në një të ardhme ndoshta ato duhet ta institucionalizojnë lëvizjen e tyre, sepse mendoj se shoqëria nuk duhet jeni të mbyllur në suazën e kërkesave strikte studentore. Mendoj se shqiptarët presin më shumë nga ju. Pra presin që të shkoni për te këtyre kërkesave, duke institucionalizuar lëvizjen.
Dhe duke, dhe për ta mbyll, leket, ku janë, po them dhe unë, nuk du me bo populizm këtu, por po e themi me përgjithsi. Po. Sepse nuk ka arkot kjo bledhje, e ka kryu koha këte, më shumë se e ka kryu koha. Ti ke vetëm, në studion të ndë këtu, kemi bo një debat ne që armoja nuk ka paguar 60 milion euro. Sa? 700 milion preq. Taksa. 60 kështë vetëm tatimeve. Tatimeve pra. U pranu nga personi që foli këtu 30, jo 60, 30, nuk janë pagu bugjetit shtetit. As kush nuk e ndjek të gjë, as nuk është ndjekje penale personi, janë 30 milion euro, po marë shifrën e reduktuar, që në i mungojnë bugjetit shtetit, për punë të kryrë, as nuk është kush në burg, as nuk për i kërkon kush ato para, dhe me thënë, janë përfituar, duke shvizuar këto firmat fantazm, si kjo që doli tek... Amerikanin falso, është gjithmonë një Amerikanin falso. Si kjo që doli tek Unazarek. Kjo është një praktike fliqur, që vazhdo në Shqipëri prej kosh, prej vitësh, dhe këtu janë pare të shqiptarëve, vidhen. Unë nuk jam populist që t'i them gjithve të bëhet, e o them drejten. Unë jam që aj që s'ka t'i paguet falas. Aj që ka t'paguj. Unë dhe t'a paguj shkollën. Blen Fevziu dhe t'a paguj shkollën e fëmis. Nuk është pa diskutim. As do merja bursë dhe po t'ishte ekselente, do ja falja një studentit tjetër. Pra, do t'jenë tarifat e diferencuara sigurisht, aj që s'ka dhe ka hynë shkollë. Dhe është kriminale ati që s'ka, t'alesh pa shkollë se s'ka. Shkolla. Por ama, e mbaruat këte, mos e harroni këtë tjetër, që shqiptarët për presin dhe jeni opozita kredibel për t'ju dhenë zë disa qeshtive dhe shqetsimeve të preftat gjithë. Dhe muqi, se s'ka përë. Po. Muqi, po. Momenti më i papëlqyeshëm dhe më surreal për mua i këtyre ditëve ka qenë kur kryeministri doli, komunikoi drejt për drejt me studentët dhe u tha, jeni ju dhe unë. Pra, ai donte të hypte në karron e këtyre fitusve, kupton? Edhe këta nuk duhet japin atë kënaqësi. Unë nuk jam. Nuk e ka pas zakon këtë në fakt. E ka bërë gjithmonë, por këtë herë duhet ja prishim planin, nuk duhet ja japin këtë kënaqësi. Ishte i shëmtuar, këta janë çuar kundër atij. Ai thotë, "Het se ju dhe unë jemi këtu, mund të zgjidhim, le mund të bëjmë më tepër." Gjëja tjetër që nuk më pëlqen, unë do doja shumë që të kisha për kryeministër të vendit një njerëz që u del për zot veprimeve që ka bërë. Është bërë një reformë në arsim. Ata e kanë tundur në ajër si kredenciale mirë elektorale. Ka qenë reforma më e rëndësishme mandatit parë. Po, dhe do të them diçka nano, nuk është shoqëruar me vendimet e qeverisë që duhet dalin për të zbatuar, dhe ato që dolën u anulluan prap tani, që tregon që është një ngërç i cili... Në momentin e dur, ai bashkë me vetën, po sidomos ai i ka dalë për zot asaj reforme. Ajo ka qenë gjë më e rëndësishme që ai ka bërë. Dhe tani unë shoh një kryeminist që është i gatshëm, kupton, ta gristja të reformë, me njëherë. Unë do doja të dilte për zot në qoftë se beson të reformë. Në qoftë se nuk beson, pse i ka bërë atë reformë. Po tani, nga ana tjetër, unë dua se të gjithë po ju llastojnë këto ditë, të gjithë po thonë, studentët, herojnë, të thonë, ata që po bëjnë këtë gjën e madhe. Edhe është një, nuk jeni heronjë, nuk jeni heronjë. S'jeni heronjë tani. Nuk po bëjnë sakrificë, po bëni gjë në dur, po bëni gjë, dëgjoj. është kollaj të gjoni fjallë bura, mund t'ja thonë edhe shumë vënde, po është mirë të bëjmë edhe një bisedë racionale. Të rrim me kam në tokë. Po bëni gjën e dur, unë personalisht jam shumë impresionuar nga shumë gjëra që po bëni, ju na keni sjell një pamje përpara syve që na mungonte përkohësh, këto historitë që po dëgjojmë tani, edhe mund t'i kemi dëgjuar në eksperiencat tona personale, historia jote, historia e asaj vajzës tjetër. është një gjethë se kur i dhe ne si media, ne si media, Blendi, Shkullaku, të gjithë, ne nuk kemi qenë në lartësinë e emisionit media, sepse këto historira ne nuk i sjellim, kupton? E u bë kjo ngjarje që ishte e tani, këtu është një listë me 8 pika. Edhe kryeministri thotë që unë do t'i bëj gjitha, unë jam i bindur do t'i bëj gjitha, por është një pikë, është pikë e parë. Unë nuk e di, është vërë një shifër me 5%, nuk e di kush e ka vënë, por 5% e GDP-s do të thotë që të rritet me 2 fish
zëri mbi arsimin në buxhetin e shtetit 160 milion euro janë. që e përkthyer në terma konkret do të thotë që ne të mos kemi më buxhet për investime publike për një vit të tërë. Po për të them që ai duhet ta thotë këtë. I kam bërë gati. Unë jam i shokuar nga ai kryeministi më duket se nuk jeton në një botë të vetën dhe nuk e ka ide se çfarë bën. Do vetëm të fitojë me studentët, do të ngrihet mbi këtë gropën e humbjes, do të dalë si ngatjimtar, edhe kjo shifra e 5% që mbajnë mend, është një shifër që me këtë shifër ju nuk çoni kundër kryeministit, do të çoni kundër shqiptarëve me këtë shifër 5%. Unë mendoj që duhet bërë ngadalë, duhet kërkuar një rritje graduale. Unë them me njohuritë që kam, nëse të tjerat, kërkesat e tjera janë gjëra që mund bëhet dhe duheshin bërë. Të hanë më pak të studiojnë fëmijët në shkollë. Jo. Vetëm se një gjë, Nano, sakrifica... Bëre populistin. Bëre populistin. Jo, ishte frasë populistin. është shkollaj të fitosh zërmë të turmave. Mos kam konkuroj, mos kam delire të konkuroj, që të fitoj zërmë. Po ja, kjo që the tani, po ta shpjegoj, unë ta shpjegoj të që thash, se them për populizëm. Vetëm që mos ju marrim shumë vëmendje. Sepse kemi që themi problemi kryesor në Shqipëri është arsimi. S'kemi student cilësor, s'po dalin në zënës të mirë. Shkollat tona kanë marrë fund, po si mos marrin fund, mëson do të njeriu me 400.000 lekë në vit. Në qoftë se njeri më garanton njeri që 5% që ka shumë, po pse shumë? Në qoftë se 5% që më garanton mua që garanton performancë fantastike në shkollë, jam dakord për gjysmoj rrogën time dhe rrogat tona të përgjysmoj. Është një shkallë. Nano, për te 5% që... Nano, vedëm se është një gjë, një student që kërkon bursë se nuk i del do të me 2 vite. Vajza tjetër kërkon 17 orë për punuar. E di cili është edhe një... Vedëm se, Mark, ti lem qik më shumë. Kush ka, vedëm një sekund. Se tu duhet kishe një... Qfar lajmi ke? Nesër do mere me këtë pusë, s'doja ti prisja zërin studentëve sot. Po, kryeministri na kërkon edhe dialog edhe gjëra tilla. Po, bjeri shkurt. Nga sa më ka njësë shokët e mirë, kam pas që dialog në Top Show ka bë vetëm me disa student freshit, i kam këtu me foto. Po mirë, normale. Ajo, mirë. Shiko, një sekund. Po qenë student dhe tjenë qfarë. Aq shumë e do dialog. Një sekund. Tani ai po na kërkon përfaqësinë. Po mirë, edhe studenti freshit studentësh, nuk e heqti dot drejtën. Po mirë, nuk është përfaqësues. Edhe diçka tjetër. Unë ka marrë nga kryeministria, sot isha në protestë ke kryeministria. Futini pak pamje dhe kryeministrisë dhe mashit mbas shpinës time. Po juristja që po iqet si studentet e Rudina Xhunga, mos gaboj. Po çfarë rëndësie ka se nuk i hym kësaj, nuk e zgjidh dot këtu tani. Ore merrni me problemet tuaja, mos shihni të tjerët çfarë bëjnë. Po protestoja atje për drejtat e mia edhe ato që kërkoj. Arsyeja pse protestoj atje dhe nuk jemi të përçam se un kam kauzën e njëjtë si ata që janë ke ministria, si ata që ishin ke Zoguzi. Tani ideja është ne na të gjithë bashkuar, ne akoma më të fuqishëm se të gjithë. Dgjoj, ju them një gjë. Merruni më pak dhe për çarjen protestoni ku doni, tregoni më shumë historitë tuaja se do fitoni më shumë zemra njerëzish. Se sa do të marr me këtë. Tregoni sepse dje për herë të parë në jetën time kam ndetur deri gati mëngjes, kam pasur mbi 1080 mesazhe në WhatsApp. Pash rreth 50 ishin emra që i kisha të sejvuar, pjesa tjetër ishin numra i sinjor. Të gjithë ishin gati të qanin për atë që kishin dëgjuar. Po doni tregojën e një rreth parë njerëzve se pse jeni ngritur dhe çfarë është e drejta juaj. Prandaj ju thash. Kush ka një rast të tillë? Kam ikur këmbë brom se s'kisha lek për taksi. Sepse ma ka heq bursën në vit 2 me reformën në arsim. Jam me prindër invalid. Po e di, po. Ç'a të përfitoj unë, ç'a të bëj? E di, më nuk e as i faj ti. Kush ka, po? Ka për të folur diçka, një sekond. Po. Them drejtën unë Marlin Muça nga Fakulteti i Drejtësisë Universitetit të Tiranës, vit 3 bachelor. Unë fakti dëgjova me shumë mendje historitë e studentave. Dhe them drejtën, unë jam i përkas një nga ata familje që i kanë mundësit për t'i pagu tarifat, por nesër mbush javën protest. Pse? Në radhë parë solidariteti me studentët. Në radhë dytë, pushteti duhet kuptoj se kjo në të vërtet nuk kanë dalë 20.000 veta atje në shesh vetë për punë tarifash. Ekziston një pakënaqësi shumë e madhe sepse ne në fundit nuk kemi dalë atje për me shtu vetes një pjatë pilaf. Për këtë arsye, ne e ftojmë edhe kategoritë e tjera të shoqërisë shqiptare, të cilët vuajnë nga politikat e këtij pushtetit, në bashkohen ne për një kauzë të drejtë, sepse vuajtja e të rinjve sot është tragjedi për shoqërinë e nesërme. Po, jepi vajzë. Po, ja vësëm. Po.
Atëherë, unë fakt doja ta nisja fjalën me një detaj të këndshëm që vumre sot kur shkuam për protestën te kryeministria. Vumre që ishte bërë pema vitit të ri dhe u kujtuam që nga sezoni vitit të ri dhe vumre që kryeministria kishte patur kohën e mjaftueshme për të bërë gjithë bukurimet dhe në 7 ditë që ne ishim munduar aty nuk kujtua as një minutë të zbriste ndoshta ta takonte, po zgjodhi 2 orë monolog Facebook. Më fal? Nuk e bën vetë pemën, jo. Por gjithsesi i ka kushtuar rëndësinë e duhur asaj dhe në gjithë këto problematikë të mëdha ishte zbukurimi, dritat dhe ndryqimet ishin të mrekullueshme. Dritat dhe ndryqimet ishin aq të mrekullueshme krahasuar me problemet e studentëve. Domethënë ke 20.000 i konfiguron vetë ato, i bën është gati të bëjë. Ja morën me Mehmet. Ja morën me Mehmet. I kemi gati ato. Studentë që dalin dhe çfarë kërkojnë si përfundim, kërkojnë arsimim. Çfarë kërkojnë me arsimim? Kërkojnë që të kenë kushtet minimale të jetesës. Si mund të mësohet dhe të kesh një nivel arsimor dhe të jesh ngelës pastaj sipas teorisë, kur ti shkon në universitet, ke xhama të thyer, ke karrige që nuk punojnë, shkon në konvik, nuk ke ku të flesh, nuk ke ku të mësosh, nuk ke ku të ngrohesh. Çfarë nuk kupton kjo me arsimin? Kërkon kartën e studentit, janë kërkesat më minimale. Por karta e studentit ju e jep ligji, pse se merrni? Po ligji e jep, po ku janë? Çështja pse se japin, nëse kjo tu qëndron problemi. E jep ligji çdo. Pse se japin? Ligji mund të japi shumë gjëra, po çfarë marrim ne? Po pse se japin, çfarë thon? Po tani, shiko. Kjo na ka sjellë në këtë ditë. Ti thush redaksis tënde që të verifikoj 2013 premtimin e rilindjes për arsimin, sa ka qenë? Verifikojni pak sa ka qenë GDP-a në 2013. Sa ka premtuar që ka fituar votat. Edhe kartë e studentit, kush ua ka premtu? Edhe të gjithë e 2013. Në fund të ditës mos përkthehet në çështje shifras. Asnjë nga ne që është mbledhur aty nuk ka dalë për një çështje thjesht tarife. Mos përkthehet në këtë pjesë. Pse? Sepse secili nga ne, edhe personat që folën deri më tani, kalojmë në çështje shumë problematike sociale. Një person, një individ që është 18 vjeç dhe fillon mendon, bën 2 punë, mendon për familjen, mendon se si të ushqehet dhe pastaj kërkon që të jenë një ngelës në nuk je i përgatitur, kjo është gjëja më skandaloze dhe është shkatrimi i shoqërisë. Po do të shkatrosh një shoqëri ti merren nga arsimi. Dhe çfarë po bëjnë studentët sot? Po mundohen të ringrenë Shqipërinë duke kërkuar arsimim, asgjë më shumë. Duan që t'i kthejnë Shqipërisë syrë të munduar. Ke shumë drejt për këtë. Kështu që të lutem dhe një detaj të vogël për ta shtuar vetëm pjesën për sa kohë. Pas ka kaq shumë student sa i kërkon me Gjermania, e po largon në gjithë botën që kanë kaq absolut. Si ka mundësi që vetëm Shqipëri nuk bëhet? Vetëm në Shqipëri ne zgjedhim të pim kafet apo të punojmë nga 18 orë. Ma ajo është gjë pa. Cila nga këto janë të vërtetat? Atëre, do shohim pak, po bete, do shohim pak Mehmet, po me edhe... Nuk është mirë as duar trokasit, që i bën duar trokitet në për... Duar trokitet dhe njerë, prapë, sa hajde. Ne s'po kuptojmë një gjë, me fjalë që thelbi i kësaj që po ndodh nuk është ligji i arsimit lartë vetvete, po është varfëria dhe shpopullimi. Gjithë kjo klasë politike... Po, qa kemi motor? Motor. është stresa e pasur dhe stresa e varfër, stres të mesme nuk ka. Që do thotë, janë 2 stresa. Atër kjo stresa e pasur duhet heqit dorë nga ato lukset e veta. Në duhet a zhidi qeveria këtë, nuk heqit dorë. Dëgjo. Qeveria që duhet a bëjë. Në qofë se ju rini, në qofë se do rini deri te banjët e konvikte, do jetë fatkeqësi për këtë kombë. Kaloni që banjët e konvikteve, shkoni te banjët e oligarkëve, tu ku the, shkoni te pak më tej. Vetëm sekondë se ka një lajm po. Në 2013 për t'ja kujtuar edhe Muçit, me cilën rilindja fitoi votat. Po. Programi i rilindjes 2013. Ai që kemi diskutuar këtu në studio shkollak. 5% mbajmë mend. Ne do t'i kushtojmë arsimit burimet e nevojshme financiare, të cilat nuk do të jenë më pak se 5% e PIB-s, sepse ne besojmë se arsimimi është politika më e mirë ekonomike. Dhe ka qenë kjo është kalova lumin të vjet Sakani. S'po dhe publicitare kthejmë për Mehmet janë fantastike dhe pasaj gjithë studentët për të folur. Jemi rikthyer sërish transmetim të drejt për drejt në këtë emision ku fokusojmë sërish te protesta e studentëve. Është një protestë e cila sot ka pasur frekuentimin më të madh. Në studio ka një përzierje midis gazetarëve, komentatorëve, studentëve. Kemi qenë në lidhje tek Ministria e Arsimit dhe tek Kryeministria. Më nxirr pak Mehmet që janë pjesa më e bukur, kam përshtypjen shkollak dhe bete që kjo ishte pjesa që e vuajti më shumë Rama.
memet të cilat ja shvlefsuan pjesën digjitale që kishte. Ajo që i ka rënë Ramës para zgjedhjeve është propaganda dhe imazhi. Propaganda dhe imazhi. Këta studenti shkatrun atë me cilën vetëm burret dhe me Shisa e cilën bukur, bom, manipulon. 000008 kërkesa. Do dhe shife si këshkon, nëzirë me men tjetër. Ecë, s'po i lexoj të gjitha. E kanë fantazin më të madhe se propaganda Ramës. Por rinia pas kish zemër, pas kish sy e pas kish vesh, shikon larg e shikon thell, ditë të vesh edhe të zhvesh. Tjetër. Protesta, studentët, dialogu, qeveria. Hec më tutje. Tjetër. This is our swamp. Ec tjetër. Sot kishë nëzirë Winnie Pooh që kështë da. Qa do të negociosh, moj? Qa do negociosh? Do të negociosh. Lindita ti do të abosh këtë punë, po pas ke qene fliq me fare. Vazhdo me tjetërën. Ne brezi Facebookut nuk duam dialog me Facebook. Ja, këthe dhe njerë, se ishte dhe bukur dhe tjetra. I'm no longer accepting the things I cannot change, the things I cannot change. I'm changing the things I can't accept. Ec, fluturon. Ku e lame, ku në mbeti, vaj vatani e mjerë studenti. Tjetra, nëzire. Thuaj që jam gëns. Tjetra, pas keni natin me ministrën gjithë. Tjetra, kemi... We try to help sick people, but a sick government won't help us. Tjetër. Edhe ne gjyshrit jemi me studentët. Kja që nari shumë e bukur ishte, postova dhe unë. Kemi më? Ma nëziri pak e plaku në viti 3 dhe Winnie Pooh. Winnie Pooh pa tjetër, e keni dhe në storin tim. Shkova në universitet të gjeja, ja Winnie Pooh ja doli. Shkova në universitet të gjeja qyp me mjalt, gjeta vetëm qyp me... Winnie Pooh ja kështë dalë vetë sot, bashkë me plaku në viti 3. Kemi tjetër? Mos harroni se një dit do të kaloni në duart e studentëve të drejtësisë. Shpresoj që s'po mbajnë shënim studentëve të drejtësisë. Edhe sidomos, aman mos mbajnë shënim doktorët. Kemi filologjiku, hajde punë madhe si gjendje, ku lexojnë këta njerë. Ull tarifat po të them, ull tarifat se plasa. Es tjetër. Ora një pyetje kam unë. Mirë me tuaja, po i kuptojnë këta, se këta s'kam Facebook i pjesë. I kuptojnë, aty ku një tabel e shtremë të thotë, mirë se erdhët në Tiranë, ku viti masterit në UART kushton më shumë se 1 milion. Është si du të arteve. Lindita, zemra vogël, unë të pagujsha të gjitha tarifa, vetëm studentin, vetëm për të dhe studentin notash. Nuk e kuptova këta. Gjitha. Kemi tjetër. Studentët duke i mësuar si të bëj punën për cilën paguhet. E keni për ministrën e shëndetësisë? Studentët vinë të dialogojnë për kërkesat. Tjetër ka. We can make this place Hogwarts Church. Harry Potter, ja, për së është brezi tim. At least that we can make... Më gjej... Ta lexojmë dhe. Bejde, lexoj ti bejde. Pritë se dhe lexoj bejtja. Jo, atë kurvën e lexoj pa problemën. Lexoj bejde gjithë. Gjej një kurvë të vishët, gjej politikan që s'na ka futur. Kemi tjetër. Do e lexosh qik mu qik të? Pëse është, lexoj këllaj. Lexoj se s'ka... Nuk është me fjallë pistën. Shkova në privat, thot, sepse nuk i përbaloja do të shmimet e provimeve në shtetë. Ka tjetër.
Është një betej studentët, Lindita, arsimi. Është për herë të parë edhe një protest memesh. Është edhe protest memesh, është pjesa që e keni lënduar më keq kryeministrin. Këtu në këtë pjesë, doli prap? Kjo është kryevepër. Zoti kryeministër, na ktheni përgjigje deri në ora 16, se kemi kurs gjermanishte në ora 17. Do ma shpjegoj njëri nga ju, se kuptoj. Kush do ma shpjegoj të? Qa do me thënë kjo? Qa do me thënë kjo? Së është për mua e di, po qa do me thënë? Ta kalojmë të. Pas kësaj fotoje, po nuk e kishte pranur Rama. Po që është kjo? është e keqe kjo, se u se kuptoj. Se është... Bejde, e kupton t'i këta? Ja, këtë se kupton asë Rama, rëzik. Kemi tjetër, po, atere, vetëm një sekund, të lidhem dhe njërë me kryeministrin, më lidhi dot dhe me... Të donë të tanë e dinë se dialog na ki kërku, ke ardhë përdore me Ramën me na qetsu. Bonjour Lindit, bonjour madame, po jo me ne se... Ti thyje ditën, caktoje datën, nuk ndroj lojën. Negociatën. Më lidh pak me Ministrinë e Arsimit. Këto s'mbarokan, këto mundërish një javë dhe të qeshi gjithë Shqipëria. Manjola, ke edhe një reagim të lutem? Në fakt, studentët vazhdojnë dhe duket sigur është shtuar numri. Kanë ardhur qytetarë, kanë cilë batanie, të shumë këto, mandarina, ushqime, dhe po bëjnë gati për nesër. Po, mi mbrëma përshëndes studentët që janë aty në studio dhe Doni Pietrin, i cili ishte mes nesh, po erdi për te ju. Mesazhi jonë që është për t'ju bërë gjithë qytetarve, gjithë popullit shqiptar, që nesër të vinë të na bashkohen. Ne do t'jemi këtu, orari dihet tashmë, është orari zyrtar i studentëve për t'u përballur me kërkesat që ata kanë. Ideologjitë e di. Janë të panegociueshme dhe uroj që studentët aty ta kenë sqaruar më së miri këtë pjesë. Nuk ka negociata, nuk ka negociata, nuk ka negociata. Manjola! Po, i lutem pak shqipsi, i lutem. Manjola, janë vendosur të qëndrojnë aty gjatë natës? Me sa duket në fakt bataniet i kanë, janë ngrohtë, por gjithsesi është një vendim që do ta diskutojnë edhe njëherë me njëri tjetrin. Shkollaku thot mund vinë nesër, nuk ka nevojë. Por nesër në mëngjes do të jenë këtu, mbase ju duhet të pushojnë që të marrin energji. Edhe nano thotë sakrificë pa nevojshme, qetësohuni, mblidhni forcat. Po të mblidhen tjetër, rinia i ka forca. Nesër sa qishin sot në rregull e kanë bërë detyrën. Një gjë të fundit që është jo më pak e rëndësishme, duam të falenderojmë të gjithë ata persona që janë solidarizuar, kanë sjell mandarina, çaj dhe mbi gjitha një person i sëmur po silte batanie me lot në sy. Kjo ka qenë një skem që nuk haroj. Kjo tregon që populli shqiptar sa do i vuajtur është me ne. Kjo rezistencë do vazhdoj deri në fund, derisa kërkesat tona të plotësohen. Studentët e bashkuar ka për të fituar. Në fakt doja toja dhe unë, se kisha dhe unë një shenjë, po e quaj dyzimin fillim, po kur dëgjova historitë e studentëve jam i sigurt që s'ka ku shkon më tutje. S'ka ku shkon. O një pjesë suaja do humbi studimet, o një pjesë atyre që do vinë nesër do humbi shpresën, ose do fitoni këtë drejt. Mos miq, i kemi. Negociatave do t'i gënjej... Studentës do t'a bëjnë këtë vënd. Gjithë Shqipëria është në këmbë, sepse besojnë të studentët shqiptarë. Po, shkollak, kishe diçka? Jo, kisha për punë negociatave që kërkon Edi Rama, që thonë studentë jo negociata. Ky do t'i gënjej këta si që gënjen BN, që do t'hapi negociatat pa plotësu kushtet. Plotësoj kushtet? Atere, Manjola, falemderit, ma kaloj dhe i sekund. Manjola, falemderit,
Përshëndetje nga unë gjithë studentët aty. Ju përshëndet Blendi gjithve. Përshëndetje ke. Të lutem, kalo pak tek Ministria e Arsimit, qof si është Drini. Drini, së është aty më? A, nuk është, po është kamera. Situata duket në rregull, aty vazhdojnë, vazhdojnë të ngullur. Po, studenti këtu. Përshëndetje. Po. Në fakt, unë jam me sala dhe për kazë asaj aty është studentëve të cilët vinë nga privati. Po. Dhe shumë njerëz mund të thonë që pritë se këto nuk fitojnë asgjë Ti e nga këto privat, pjesë. po ti çfarë do? Po ja ta them unë. Po e para do përfitojmë një rinj universitar shumë të përgatitur. E dyta do jenë njerëz shumë të përgatitur se ne po i mësojmë këtij vendi si bëhet protesta. Bravo. Po i mësojmë të vendi si bëhet protesta, se deri sot kemi pa jo protesta, po kemi pa disa njerëz që shkojnë turp mbas dikujt tjetër dhe nuk din çfarë kërkojnë në fakt, po kërkojnë ato çfarë tjetër kërkojnë. Po jeni të vendosur apo do e lini? Shumë vendosur. Dhe e dyta, e ke parasysh Blendi lojën e shahut, kur është mbreti këtu Jo, dhe ka... shalu kryeministri. Dakor, kur ka ushtarët përpara, ka kalorësit, ka filat, ka këtorat. Po në fakt, në krahun tjetër është një lojtar shumë më i mirë, dhe në momentin që lojtari tjetër është më i mirë të kap mat. Ti ke ushtarët, ke kuajt, ke filat, ke torat, dhe prap je mat. Nuk ke ku shkon askush. Si është mat? Je mat. Ne nuk kthejmë. S'do keni kapur mat ju? E dia, ai që shkap mat e di. Edhe e treta dhe fundit dhe nuk flasim. Po. Jemi lodh, na kanë hyrë kokë prindit tanë dhe gjithë tjerë thonë e prit se ne kemi bën 90-ën, që jeni ju. Gjomos ti, janë erdhët koha dhe neve. Dhe kërkojmë vetëm diçka shumë të vogël. Në qoftë se ju e di si ta çan kokën prindi kur thotë po e ku kam qenë unë po. Ne nuk ishim lindur akoma. Apo jo? Po, patjetër. Çfarë datë lindje jeti? Unë jam i 96-s. 96? Po. Ne nuk ishim lindur akoma. Apo jo? Po. Kemi justifikim. S'kishim lindur vëlla. Po kemi. Ne s'kishim lindur që ta bënim 90, do thotë. Tani na erdhi rradha. Si duket preç? Kemi justifikim. Jo justifikim, keni po ne çfarë justifikimi keni? Çfarë justifikimi keni? Ju jeni gjallë, merrni frymë gjitha po. Ju do të vini kërkoj falje shkullaku në emër. Ju do të vini nesër, kushdo që dëgjon ne sot, do të vini nesër ora para kryeministrisë, ora te ministria, nuk më intereson. Nesër në 90 ne duhet të çohemi sa më shumë. Po i bën thirrje edhe prindërve. Absolutisht po. Ju nuk jeni të e mban mend si thoshin njëri kohë e ka bërë ushtrin. E bën me 90-ën prindrit. O s'më intereson fare ne, ndërkohë ju na kërkoni llogarinë neve. Ne nuk kishim lindur akoma. Zotrinë s'kishim lindur. Unë jo që s'kërkoj llogari, po pres më kërkosh ti llogari tani me ç'po shoh. Duhet të vini aty, se nuk kemi brezi kafeve, nuk kemi njerëz që nuk kuptojmë, nuk kemi ata që thonë, jo, prisi tonë t'i në ne të smojnë vesh. Jo, nuk kemi dele. Duhet t'ju falenderoj gjithve. Ne jemi njerëz të cilët do na dëgjohet fjala, do na dëgjohet shumë më shumë. Se për aq minuta se kam denjur atje, më kanë gjallë një nostalgji të paparë të 90-s. Edhe me konfuzionin, dhe me parrullat, dhe me batutat, edhe me gjithë shka tjetër. Se kështu ka nis. Kështu ka nis. Kushtet vështira. Po kështu ka nis të gjitha. Kudo. Pra nuk keni. Kush ka tjetër? Do të vini gjithë aty. Jepja pak mikrofon. Të gjithëve, mos vetëm flisni pak shkurt që. Po, jepja vajzës tu përpara, të lutem. Jepja pak vajzës përpara. Kush e ka? Po. Atëherë, faleminderit, unë jam Claudia Andreshaj. Shikon kur sta japin merre vet. Po. Claudia Andreshaj, vi nga Universiteti Politeknik i Tiranës, Fakulteti Inxhinierisë Mekanike Dega Tekstil. Jam e para gjë që duhet të theksoj është mbështetjen që kemi pas nga pedagogët. Sepse ka pas disa student ditë të para që kanë tentuar me shkullësim dhe pedagogët ju ka thënë duhet ju vi turp, duhet jeni atje edhe ne bashkë me ju. Edhe për këtë dua t'i përgëzoj dhe falenderoj në maksimum, sidomos ato të departamentit tekstili që kanë qenë më së miri kuptues. Tjetër, jam shumë e lumtur kur bash tani në ekran që edhe pjesa që ishte tek Ministria e Arsimit ju bashku turmes te Kryeministria, sepse nuk dua të dëgjoj, as nuk dua që asë njëri, opinioni publik ta ketë atë fjallën përqarjen manje, sepse nuk është përqarje. E lama dhe nuk është përqarje, se cilit shkoj të protestoj. Dhe pikërisht kjo të regon, sepse ne jemi pa leadership, nuk duam, ne kemi mision brenda vetës edhe nuk tërheshemi, dhe në momentin kur ta marrim ato 8 kërkesa edhe nëna që kishin dalë sot në balkone me mënyrën e vetë protestojnë ati që duar trokistin. Protestësha, nuk po i bëshaka, gjithë se cili solidarizohet me mjetët dhe mundësit e ti. Kështu që mos e përmendim me këtë përqarjen së shkot. Dhe mos dëgjoni se kjo përqarjen për media është diçka më shumë e stisur se sa rale. Po, kush ka për të folur? Po. Ta dhe mund si ma mërë mikrofon. Po, ti s'pas ke zë fare? Më ka i kam 7 ditë që protestoj. Sa ke? 7 ditë. Sa vjetë që je? Unë jam 24 vjes, dhe të vazhdoj, unë jam nga Puka, kam i 4 vjetë në migrim, vetëm që të vijet arsimohem në Shqipëri. Jo, jo. Ke i 4 vjetë mërgim. Ku ke shku? Ku ke shku? Itali. Ku, në Itali? Itali, po, kam mojë. Edhe bërët sa lek që të vjetë shkollosh? Po, edhe kanë marru realisht lek, tani po mua me forcat e familje. është propagandë. E bëjtë,
Dua të them vetëm diçka për përçarje. Qa dege je njerë? Unë jam inxhinieri materiale të UPT-ja. Inxhinieri materiale? Është dege re. Që ka dege re kjo, po edhe? Ka 3 vjet që ka dalë letinistë. E vjetër në qyme vetën time, jo me ju. Dua të them diçka për kriministin dhe për përçarjen. Ne nuk drejtohemi as nga PD-ja, as nga LSI-ja dhe as nga Kojshia. Ka që kisha, faleminderit. Po, edhe çuni këtu do të flasësh? Zdo? Po. Atëherë më mbrëma, unë jam Konstantin Kaçori, vi nga UAMD-ja, Fakulteti Shkencat Profesionale, Dega, Menaxhim Transporti. Dhe kishim disa problematika në ngritjen e protestë, domethënë në grumbullimin për të ardhur në protestë, për të bashkangjitur me studentët tu në Tiranë, sepse po të ishte sikur tha vajza në universitetin e kësaj, të garantoj që ne do ishim me mira në Tiranë, por të ne kemi asë shumë pengesa, si nga presione, si nga etiketime, ne këtu nuk simbolizojmë asë një ngjyrë flamurit, përveç flamurit kombëtar, ne jemi student. Një pyetje kam për të gjithë, ma jepni do të përgjigjen se që flisni shumë më mirë se ne në 90-ën, është e pa diskutueshme. Po t'ju vëun tani filmimet se i kam këtu, dukemi pak si me mecne. Unë e shoh, çështja është, e keni ndarë mendjen që të rezistoni ju? Normalisht që të rezistoni. Artan Hoxha, pas kanë ndarë mendjen që të rezistojnë tonë? Po. Nuk kanë rrugë tjetër. S'kan rrugë tjetër? I bie që po nuk rezistum, i bie që ne jemi dërzdu dhe kemi humbë kauzën tonë. Blendi, ndryshe nuk ka vlerë. E gjithë kjo që është bëri deri tani, dhe në tërësi nuk e shoh protestën si zgjidhje tarifash atje. Unë e shoh si një revolt kundër sistemit. Po ka dhe revolt brenda kundër sistemit. Si revolt kundër sistemit, ajo e tarifave është më e artikuluar, ajo e revoltës është pak më shpërndarë. Ajo thjesht më duket si karemi i gjithë saj që po ndodh. Dhe nëse dështon kjo protest, atëherë ditë më të këqija na presin. Unë uroj që kjo gjithë mos ndodh. Mos ndodh. Zogaj, se kjo është thelbi sepse këta shumë drejt po diskutojnë se e shohin kur flasin. Për si duket në diskutim? Diskutimit janë shumë të përparuar, jam dakord me ty, po dhe ne kemi merit, se po të mos ishte bo dhjetori parë, s'kishte ty. Sot do bindi dhe bejten që është skeptik. Jo, s'kam që skeptik. Jo, që nuk ndryshon, thua ti. Jo, thash nuk i plotson do të kushtet, të vlerë sistemi, thamun. Po. Ju do në me majtë qeverinë dhe me plotësu kushtet. Nga mënyra se si shtrojnë këto, tani këta janë të përqëndruar të kjo paketa, për kuptohet, sepse e tha dhe dikush nga sheshi që bërë ironi pak, po nuk ishte krejt ironi me atë shprejnë e njohur tramës s'keni parë gjë akoma. Dhe në fakt tyre u shkon kjo gjë. Enigma e dhjetorit dytë është vazhdimi. Sepse unë këto i shof plotësuar, nuk ka rrugë tjetër. Këto 8 pikat janë për të plotësuar. Unë mendoj, jo janë për të plotësuar, po mendoj se do të plotësohet. Sepse këta dhe thonë, inshallah këtu rrinë dhe kthehen në auditore. Dakor se ju e dini vetë, por keni shtu një problem të madhë, problemit të smundjes demokracisë Shqipërisë. Edhe prandaj them që për te 8 kërkesave, keni dalë në një rol që dolin dhe studentët dhe dhjetorit 1990, që u bën misionar një ndryshimit madhë. Edhe unë mendoj se kjo rinia studentore dolin s'ken tani, për shku për te 8 kërkesave të veta. Mendoj unë, kjo nuk është kërshëri, është pritshmëri e shumë prindërve, ja u them me bindje, e shumë shqiptarëve kjo gjë. Po i qonë revolucion bre, kush do flasit nga studentët i mos? Ja vajza këtu. Ndërkohë atje është vërtetuar teatri. Atje me Ramën është vërtetuar teatri. Qa teatri? Sa po më thanë që ka dalë njëri dhe ka pranuar që është frashist. Po çmë si ka, e studentës ai. Ai është vartës si Edi Rama, ose organizacion politike. Nxirri ato. Po. Ai po të ishte në një pozicione drejtuese. Freshet. Sa ai shkretari. Ja se unë uça vajzës. Si? Ai është kryetari i partisë. Po mbase në fresh janë rebelohen më shumë me kryetarën e partisë. Po. Atje. Unë jam Arisnia Skënderi, viti 2 për shkenca politike. Domethënë, mendoj njëherë shoh gjithë të situatën dhe mendoj, a nuk është turp që ne përkërkojmë arsim? A nuk i vjen turp ti ministri? Është shumë turp, fakt. Ore të gjithëve, jo ati, vetëm edhe ne. Jo vetëm ati të gjithëve, a nuk i vjen turp gjithë tyre oligark, të gjithëve, pa përjashtim që ne kërkojmë arsim, turp t'ju vi, të gjithëve atyre që janë me ato dhe i mbështesin ato. Ke shumë drejtë të.
Turp është për Edhe gjithë. diçka tjetër. Edhe për sa i përket Të dialogut kërkosh zotit. shkolla nuk është kërkesë, është detyrimi i shtetit për t'ia dhënë. Sepse ne po mundohemi të integrohemi. Të integrosh do thotë të integrosh në arsim, pastaj të integrosh atje në bej, që është vetëm një kufizim, pa akoma nuk e kanë kuptuar, se do ta shohin dhe bëjnë. Ta zgjejnë punë pas morën 4 partije. Kjo është e tmerrshme. Po, ishte një djalë që më kërkoi fjalën. Po, kush ma kërkoi fjalën? Po. Përshëndetje, unë jam Buran Misira, ju prezentova dhe dje, jam student inxhinierie elektronike në fakultetin e Ti e ke në rregull punën? Ja, mo çan rregull, prit ta mbaroj herë. Fola për tarifa atje, i kam gjithë pa punë, nuk më ndalen të kjo se u ndala dje, po do ndalen të një pikë tjetër. I ketë gjithë pa punë, a? Po, me shpengova, jam vetëm me njërin prind, me shprerë edhe bursa, po mendova mos ndalen tani. Do ndalen një pikë tjetër. Shkova sot në shkollë për të bashku protestës. Dhe pa shumë postra të ngjitur me figura pedagogësh edhe të prerë. Thash, bravo, ju qoftë studentët kanë marrë guxim, sepse ata e tregonin vetë. Po kur pash që po ngjiste një pedagog, unë ndjeva keq. Pse duhet ta ngjisni një pedagog këtë për të përfituar vendin e vet dhe t'ia heqë dikujt tjetër? Në atë moment i mora dhe i krisa gjitha. Po i mora sinqerisht. Po ka qenë. Më pyeti ideal, më pyeti. Më tha, po pse ke frikë? Po jo mos kam frikë, thash, po ta ngjisim ne, jam në rregull. Të dalim e të themi që ky këtë na ka bërë. Kjo ishte pika e parë. Pika e dytë është kjo. Po ndalim gjithë tarifat. Supozojmë se ne do i paguajmë. Do dalemi, do mundohemi, do bëjmë gjithçka dhe do i paguajmë. Pa na vlen ajo diplomë që po marrim. Se shkolla po na duket si një furr buke që fut brum aty edhe do të nxjerr diplomë. A jemi ne të saktë që nesër ne Ky është një debat shumë i thellë fakt që meriton të bëhet. Është edhe fakt ju e sollëm që në vëmendje se ne s'do kujtoheshim, por nuk e bën dot këtu. Është një gjë që duhet bërë patjetër. Po. Pa, e vajza aty. Jo, prit sekundë. Vajza. Unë jam Mersi, student e Fakultetit Ekonomik dhe unë i them jo negociatave. Unë i them jo negociatave, sepse unë nuk kam besim që problemi mund t'jetë zgjidhja. Problemi s'mund t'jetë kur zgjidhja. Unë s'kam besim sepse unë shoh që 94 persona të cilët komentojnë të monologu i kryeministrit janë punonjës të administratës, nga niveli më i ulët te niveli zëvendësministrit. 94 persona janë punonjës të administratës, nga niveli më i ulët te niveli zëvendësministrit. Punojës të administratës që i thonë sa i bukur je, sa i mirë je. Sa i gjatë i kështë dhe një? 94 persona. Preq, edhe kjo është turp, edhe turp i madhë. Muq, administratë që futet... Jo, prit. Ja, djali këtu shumë. Ke mikrofon? Hajde full pa mikrofon, na t'japun këtë. Mere këtë. Leme me ka folën fërzita që se... Mere më këtë me folë me këtë. Hajde, mbajt i këtë se... Mbaj këtë, ti se ta mbaj unë. Atëherë, unë jam student i inxhinierisë fizike, edhe kam ardhur këtu që të denoncoj dy raste, në të cilën ne po vidhemi pastër. Atëherë, e para është, unë jam në master viti parë, edhe jam master shkencor. Atëherë, unë kam për të paguar një taksë regjistrimi 25.000 lekë, ndërkohë që unë tarifën për gjithë masterin e kam 1.800.000. Pika e dytë. Atëherë, përveç kësaj unë kam paguar edhe anglishtën 55 euro, plus edhe 2 noterizime të diplomës shtetërore, edhe diplomës së gjimnazit, nga 12.000 lekë që i bie diku te 25. Edhe 25 kjo 50. Plus 70 që i bie anglishtën e lekë shqiptari, i bie 120.000 lekë. Ndërto, plus 1.800.000 që kam paguar dhe masterin, i bie gati 2 milion lekë. Ma e ta shpjegojnë qikun. Ky ishte një nga gjërat më të tmerrshme që pash, unë jam me mikrofona. I kërkojmë për transferuar parat që prindet ju e japin për të paguar shkollën, 25.000 lek vetëm për transfertën. Qofshin 300.000 lek apo qofshin një gjë që është një tarif e çmendur. është një, si, nuk ka rëndësi, studentët gjithë botën kanë lehtësira, bankat gjitha detyrohen t'ju lehtësojnë. Rast tjetër, rast dytë. Ne në bachelor ne kam pas 250.000 lekë viti, 3 vite do më thonë nga 750.000 lekë. Atëhere, duke qenë se në master po paguajmë më tepër edhe po bëjmë vetëm gjëra kodi, vetëm teorira, ne nuk kemi asnjë laborator, pasi jemi fizik aplikative, si asnjë laborator? Tjetër laboratore për praktikë. S'ke laboratore fare? Kemi vetëm një laborator për kompjutra dhe ajo është më shumë për pjesën e inxhinierisë matematike, por ne duhet bëjmë shumë praktikë, pasi dega jonë vetëm këtë ka. Si? Laboratorët janë bërë Shatrivan, Kulla në Korç,
pllaka... Edhe e treta, por derisa... Nga vjen ti? Unë vi nga Dibra. Po? Por derisa kryeministri po kërkon dialog atëherë, mos i fshi statuset ose komente që ne kemi bërë në Facebook, pasi më shumë persona ka punësuar për fshirë statuset dhe komentet se sa ka punësuar për 6 viteve që është në pushtet. Pret shtu janë dhe ata që të komentojnë ty. Ndërmarrja, pra, jashtë këtë ta di, ne kemi thënë me kohë, është ndërmarrja jo. Është ndërmarrje, po. Ndërmarrja punësuar me shatë tjere. Edhe, ja marrë. Po, bejde kështë diçka? Jo, duket qartë. Quni këtu, keni mikrofon për quni? Duket qartë, kjo qeveri gjithmonë kur është gjunë mëgjes, është një qeveri që nuk qohet mjetë dhe thotë qatë bëjmë, për qatë themi. Dhe tani i ra dhe kjo qatë themi, me fjallë me këto që i bën studentët, nuk kanë atë qatë themi, nuk kanë atë qatë themi. Me këto memet është... Le, jeve fjallë të djallë, se ka të dorë, ofenzi. Po, ja mikrofon. Ja me jerë ta marrë mikrofonin ty, fol tani. Unë jam Besim Zaimi, student i juridikut. Unë do të them vetëm diçka për sa i përket kësaj lodhjes së studentëve. Po. Do më thënë, nuk e di se kush e këshillon zotin kryeministër, se nuk besoj se ai është aq budalla sa i merr të gjitha gjërat përsipër vetë dhe na kalon nga Ministria e Arsimit te kryeministria. Do më thënë, është budalliku më i madh që i mund bëj. Gjithsesi, unë po them ose është budalla zoti kryeministër, ose është budalla që i merr përsipër kaq shumë gjëra, ose ka këshilltar të cilët duan me afucës. Po, fol. Unë jam Erdi Bërxulli, jam student i gazetarisë në master. Unë du të them që nivelin e parë bachelor e kam kryer në Prishtinë dhe atje kam paguar vetëm 25 euro semestri për tarifë. Studentore, 25 euro semestri, ose 50 euro viti. 25 euro, 50 euro në vit në Prishtinë. Po këtu sa pagun? Këtu është vitin e kam 750.000 lekë vjetra, master, një vit, 2 vite shkoj 1,5 milion. Dhe në Prishtinë 100 euro? Në Prishtinë 100 euro, 150 euro 3 vite. Ish kryeministri i Kosovës më tha 10 euro e bëm konviktin për studentët, më duket me gjithë ushqim. Ka dhe mens... Sa 65.000 lekë muaj. Në falë, ka dhe mens studentore shtetërore atje, Ka dhe mens atje? Mens studentore shtetërore, ka dhe kartën e studentit, gjë që këtu së është... E kanë dhe kartën e studentit? Kur është na shef në Prishtinë që jeni më mirë se ne? Dhe jo, është ideja që diçka duhet bërë për gjithë ta pushtetarët, për kryeministët dhe për gjithë. Këti brezi nuk e hedh dot as me propagandë gebelsiane, as me asgjë, sepse këto janë brezi Facebooku, brezi i rrjeteve sociale, brezi internetit, nuk e hedh dot. Mos ja çonin mend se do ju presi internetin këto. Edhe pastaj e shihni. Se s'keni. Qive dhe Gjaja, studentët vendosin, thotë, e ka vu. Që ka shkuar bukur. Ja, ajo vajza dhe djali. Vajza që këshoj mikrofonin. Unë quhem Diana Mjeshtri, jam studente në shkenca politike të Universitetit Tiranës. Ju pyetët pak më parë djalin i cili studionte tek privati, po ti çdo në protest. Po. Atëherë, përgjigja ime ndaj pyetjes tuaj dhe thirrja që dua të bëj është se çdo student që është në privat duhet të bashkohet në protestë. Pse? Sepse ligji i arsimit të lartë është një ligj klientelist i cili synon që të trajtojnë në mënyrë të barabartë nga ana financiare si universitetet publike, ashtu dhe universitetet private. Mos doshta përvarfërohen universitetet private dhe Rama, zoti kryeministër, po mundohet të ngrej tarifat tona në mënyrë që të shtoj radhët e klientëve në universitetet private. Kjo është një pyetje që duhet shtruar për mendimin tim. Prandaj Po ja dhe dy të fundit. Vetëm një sekundë. Po, tilin qikë më shumë. Unë dy çështje doja të prekja. Po. E para, për sa i përket kartës studentit, ne na njeh ligji, po nuk na njeh maliqi, i bie. Edhe e dyta, për sa i përket saj përçarjes që flitet, që t'i vëm kapak. I madhi atë Gjergj Fishta ka thënë, tan kombit, nuk po e recitoj tamam se nuk e di gjithën, po gjithë kombit do t'i them 2 fjalë në sy, se më vështirë është të mblidhen 2 shqiptar se sa të mblidhet një thes me pleshta. Ne, jo vetëm që të reguam që shqiptarët mund të mblidhemi, po do ja heqim gjithë pleshta që ka zënë arsimi. Këtu do jemi. Po. Unë jam Beridon Totaj, vin nga Fakulteti i Arkitekturës. Jam në vitin e 5. Që ke ngjyrë? Jam ngjyrë sepse ka 7 ditë që vetëm u lërasim. U flas me fjalët më të thjeshta që mund t'ju foli student. U bëj thirrje gjithë shokëve dhe shoqeve të mia. Mos e shisni veten kaq lirë. Të gjithë të studentët që po fliten që janë undercover, këto janë të vërtet.
Le ta kemi këtë kaos këtë drejt edhe në fund të ditës do keni më shumë vlerë si student, se sa si pjesë ndë një forumi politik. Mosu s'keni pëse të bëni leva asku. E parë. Ke mikrofon, mere që mikrofon. E dyta është. Pëja ta mbaroj dhe dyta. Protesta jonë ka vetëm një fund. Unë jam nga arkitektura dhe ne nisëm këtë. Dhe në fillim e nisëm do më thëmë vetëm për ligjin e arsimit, por gjatë rrugës e kuptuam që nuk është vetëm ky. Ne kemi shumë hallet të tjera. 28 vite ky është na ka nxjerrë domethënë në pa që kemi një sistem shumë të kalbur, jo vetëm arsimor, po nga çdo lloj krau tjetër. Dy janë rrugët tona, ose të përmbushen të 8 kërkesa që ne i kemi çuar, ose në rast të kundërt, në mënyrë shumë e natyrale, nga kjo të protest do të dalë një lëvizje shumë e fortë. Po. Ky është e dyta. E tha preçip duket të. Po. Kjo do të jemi vizionar, edhe këta kapim këtë çast që na është dhënë që ne vetë e krijuam. Shive këtë memen. Nëse ne quhemi ngelsa, atëherë sistemi juaj është what the fuck. Mendoj që dy gjëra sepse në të plotësime kërkesave unë mendoj që nuk i zgjidh të gjitha problemet. Po? Pse? Se para mund zgjidhet disa probleme imediate të studentëve. Problemi është që nuk zgjidh e para politikat mbi, po themi, sektorin publik, i cili po shkon drejt privatizimit ndërkohë që taksat rriten, që është një paradoks me vete. Dhe tu do të bëjmë presion se prap do jemi po këtu para të njëjtave probleme kështu me radhë, dhe dyta nuk zgjidh sistemin arsimor, sepse paradoksalisht aty ka 8 kërkesa, po s'ka asgjë për ligjin. Në qoftë se ligji është i mirë dhe ato problemet tuaja nuk ekzistojnë atëherë, si që nga ligji i mirë, pra, dhe në qoftë se po ligjin duhet ta formuloni po një sekond. Shi çfarë mund bëjë kryeministri, ja do jemi këtu dhe do diskutojmë prapë, edhe bashkë me ju. Kryeministri thot po, i plotësoj të gjitha. Jo, një sekond, se bje ligji. Dhe thot, universitetet janë autonome, let i plotësojnë, let të heqin tarifat universitetet. Dhe, në qoftë se, pa jo pra, kush e vendos? Po në qoftë se e vendos një tavan dhe nuk na shton fondet, normalisht që falimenton gjithë universiteti. Po bugjeti është 5%. Për arsimin, e mund të qojë bugjetin e arsimit, mund qojë prap 0.8% për arsimin e lartë. Mark, kam bështymi një debat pak me i thellë dhe me specialistë duhet bërë tjede, sepse... Po shkun të gjërat e thella nuk zidhin gjërat e... Jo, por rana do 8 pika bje. Çfarë entuziazm, ja... Ore, mund të plotësoj kërkesa, do dini me prohorima që i plotësoj kërkesa... Po, atë dhe unë edhe përve, se kam dhe një mime... Nuk do realizohen konkretiv. Mark, shive Mark, se është edhe fakulteti jonë. Bejde, ledzoj, bejde. Jo, këto... Ledzoj ti se këto anglisht e më mirë. Ledzoj, bejde, ledzoj. Se je dhe fix të fakulteti jonë. Fakulteti po ti ke qenë bilbil që atere, kështu që... është godina, po s'ka lidhe me... Si? Jo, s'ka lidhe, jo. I don't need sex, thot. The university fucks me every day. Si? Po. Ne po flasim shumë për ligje dhe për gjitha reformat që duhen ndërmarrë, por po harrojmë realitetin shqiptar. Duke nisur nga vendja ime, jam një student në Universitetin Bujqësor Tiranës, studoj financë kontabilitet. Me datë 15 korrik unë kam mbaruar pjesën time të sezonit provimeve dhe me datë 20 korrik kam nisur punë në një klub në Adën Tiranë. Për gjitha ata që thonë që studentët rrinë kafeve dhe rrinë pa bërë asnjë gjë. Me datë 20 unë kam vazhduar punë për një pagë 150.000 lekë për 8 orë punë natë që bënim ne në klub natë. 150.000 lekë në muaj? Në muaj? Për 8 orë. Orari ka qenë 11 me 7 të mëngjesit dhe për gjithë ta kemi mbaruar këtë, jemi nisur 4 çuna dhe kemi ikur në Itali për të punuar në bujqësinë e Itali. Kemi udhëtuar 36 orë me autobus për të shkuar nga Shqipëria në Itali. Dhe më e mira ka qenë që kur kemi shkuar në ambasadën në doganën e Malit të Zi, na ka marrë 20 euro për shkak se nuk na lejonin të kalonin edhe pse kishim garancie dhe gjitha. Ky është shteti jon i cili thotë që studentat ne kemi ndritur dhe kemi bërë perfekt në çdo gjë. Ky është shteti jon që nuk na bën asgjë. Dhe një i fundit se s'ka. O, jo, këtë se lexojëm. Edhe duhet të them. Po, mere më falë ta mërë. Edhe për kartën e studentave, 2 minuta dhe fundit. Që ne nuk përmarim do të abones. S'po e zgjidh të pse nuk ju e japin, se kuptoj këtë. Ne nuk përmarim do të abones.
Ne nuk përmarim do të abonet përgjithshme. Pse? Nuk ka abonet. Në moment që dalin abonet e përgjithshme, ne duhet jemi në datë 28. 28 të çdo muaj, në 28 të çdo muaj ne duhet të shkojmë tek një kios, sepse unë banoj në Kamës dhe më duhet aboneja Kamës, e përgjithshmja. Po. Unë do shkoj në kios, në 6 të mëngjesit unë do shkoj atje dhe duhet të marr 2 abone për t'i blerë. E para punës, ne unë basim gjithë orarin e mësimit, gjithë ditën për ta marr. E dyta nuk i dihet nëse e merr apo jo, sepse unë basin abonet gjatë rrugës. Ndaj ne kërkojmë që të pamë Ke drejt, jo, ke drejt, po të përkëtojnë në detaj. Prit megafonit, tani si po. Ti falenderoj që gjithë bashkë gjimnazistët që u bashkuan sot në protest, se ishin 300 bashkë gjimnazistë. Bejde po këtë, lexon bejde. Doja të shtoja që nga gjimnazistët sot është konfirmuar që duan të marrin përsëri pjesë në protest, dhe pse inspektorët e Ministrisë së Arsimit i kanë kërcënuar, sepse do përjashtohen ose do vjen mungesat, ne do përballemi me frikën. Ne nxënësit e Sami Frashërit dolëm, sepse sot jeni ju, nesër do jemi në, dhe kauza është kombëtare dhe nuk është një kaos që do kalohet kaq lehtë. Në atë megafon që ke patjetër. Baba Gjyshi është me studentët, thot kjo. Ka dalë vetë Baba Gjyshi sot. Po, ja diçka. Atëre, unë jam... E ke mikrofoni, po. Jam Enrico, student i filozofisë, Fakulteti Shkencave Sociale. Po. Doja të thoja diçka, kur vim në universitet, që dalim, supozot dalim nga shtëpia, na thonë se dili tani jeni të lirë. Po këtu koncepti lirisë është problematik në shoqërinë e sotme. Çdo me thënë që thotë, je i lirë të shkosh në shkollë, po duhet paguash tarifën 400.000 lekë. Je i lirë të hysh në auditor, po duhet blesh librin e pedagogut që ta e me detyrim. Je i lirë të punosh, po duhet punosh ose call center, ose kamarier me tetorazh. Nuk e di, je i lirë të qarkullosh vërdall me duar në xhepa me 400 lekë në xhep. Po, aty këtë javë, këto 7 ditë, kemi treguar se nuk e duam këtë liri. Edhe dua ta mbyll me ca vargje të Ali Podrimes që i kam ndryshuar pak. Dije me ble nuk kam, tarifat në të samës, me vdek duhet mësue, qënë që nuk jetohet ma. Po. Fol, s'ka gjë, si nuk ishtë. Doja pëse nuk, du t'jap një rast thjesht pëse nuk duhet dialogojmë, edhe pëse se pranojmë dialogojmë. Gjeologjikun e thash dhe mëram, neve s'kemi godin. Ju jeni pa godin, fare. Neve s'kemi godin, po neve pranojmë dialogojmë 2014 me 12 nëntor, edhe sot jemi pra pa godin me ligjë. Po. Fole me megafon, fole. Ledi, falë një sekund. Do shpërqendrohen dhe do fillonin duke u shpërndar të gjithë. Dhe pastaj ne do t'ia fusim vetes se do bini mashtrimin e radhës dhe pastaj do marrin nga 5 vite shkollë për punën kamarier ose më ato. Dhe këtë nuk do ta lejojmë më për të bënë që ku ta marrin në shkollë punën profesionin që ne du, profesionin që ne mos shkollë, jo kamarier apo të bata batasin. Call center. Kush ka? Ja dhe kjo është interesante, jemi sportist dhe jo spurdhjak, e bëjmë qeverin t'i me vrap. Ledi. Blendi. Me himnin. Të lutem. Po e këndoni himnin. Të lutem, mund të them dhe unë diçka. Blendi. Mund të them dhe unë diçka. Po, thuaj të diçkan, pastaj himnin. Fundit, qëm Yunus Roboqi, vi nga Fakulteti Mjekësisë Veterinare, ashtu dëgjova të gjithë... Ju ishit ata me Damar Kamzalliu, po. Edhe për pjesën e kontrollit rektal. Atere, desha të bia disa pyetje, zëtë kryeministër. Në momenti që neve erdhëm në 2014-2015, ka qënë vitet tona të para, desha të pyesja. U rrit tarifa nga 230 në 400.000 lekë. Atere, ku janë salat ku unë mund të bëj praktikat, ku janë salat ku unë mund të mësoj, kur të gjithë studentët mund të ulen në kareket e tyre dhe jo në stola, ku janë mjediset ku unë mund të ulem në momenti që kam një pushim, ku janë mjediset ku unë mund të ulen të lexoj, ku janë mjediset ku mund të qëndroj laboratoret, ku janë që mund të bëj praktikat e mia, ku janë? Skaq. Dhe unë i dua të protestoj që derisa një gjë vogël. Tani për ta mbyllur, çfarë keni? Një gjë vogël. Blendi. Një gjë vogël, lutem.
Do ju marrë prapë se e shoh që s'mbaron. Një gjë shumë të vogël. Të lutem një gjë të vogël. Atëre, ne do kalojmë spotet publicitare, pjesën e tretë do ndiqni përmbledhjet protestës, fjalën e fundit e keni ju çfarë do thoni. Një gjë të vogël, të lutem. Po Blendi. Po shkur se nuk e mbaj do të marrë, shkur këtu e shpejt. Atere, ajo memja që pat me kursin e gjermanishtes, unë vi nga Universiteti Mjekësis Tiran, jam viti 5. Kjo ishte shumë e bukur. Ajo memja është gjëja më reale që po ndodh tani. Studentët e mjekësisë po largohen, kush do t'i shërbej këtij po. Do ma lexosh pak atë memen sipër? Do ma lexosh pak memen sipër? Po. Lexoje. I dashur babagjesh, dhurata që dua këtë vit të ri për studentët dhe gjithë shqiptarët, merë Nikolën dhe gjithë politikanët, futi në sesin të dhe dërgojnë të sëmës. Spotet publicitet, po hapa thua se s'kam më ko, po. Falenderojmë dhe prindit që kanë qenë mbështetësit tonë më të mëdhenj. Një pjesë e studentëve sot nuk do ikin shtëpi, po do të bashkohen gjithë studentët që sot janë te kryeministria, sepse atje është dhe ligji dhe maligji, sepse ai ka dorë dy. Është dhe ligji dhe maligji. Po. Sekondave, se s'kam më se nuk marroj do deri nesër. Po. Për t'i bërë edhe replik zotris që tha... Mos bëj replika, s'ka replik tu. Ti shko bëj me Ramën replik. Ju bëri të dytin, përson do e them që ne do bëjmë të dytin që mos ketë tretë. Mbyllë pra, që hajde, para që të fusë reklamat. Reforma për arsimin e lartë. Filloje. Të lidhi mesën për shpëtim, prej lufteve qaj largohet që është lindur tradhëtor. Kush është burën nuk frikohet, por progresi një dëshmor. Spotet Vuzdare pjesa 2 shihemi nesër në orën 10 tu. Shumë faleminderit gjithëve. Prej orës 10 të mëngjesit, studentët protestuan për plotësimin e 8 kërkesave të adresuara ndaj kryeministrit Edi Rama. Krahas të rinjve nga Tirana, protestës u bashkuan edhe studentë të universiteteve të tjera. Marshimin e nisën nga fakultetet për të mbërritur aty ku preshta ditësh vjojnë rezistencën përpara Ministrisë së Arsimit. Nuk do pranojmë negociata për faktin e vetëm se të 8 pikat janë bazike për një student dhe për fakultetet. Thjesht të zbatojnë ato, ne vetëm kaq kërkojmë, nuk ka dialog, nuk ka as negociata. Ora 16:00 e të martës ishte edhe skadimi ultimatumit që i kishin vënë kryeministrit, me të cilin refuzojnë të dialogojnë ku i kërkojnë plotësimin e kërkesave të tyre. Mungesa e një përgjigje nga ana e kreut të qeverisë çoi edhe në përshkallëzimin e protestës, por edhe në një ndarje të tyre. Ka pasur pak persona brenda turmës, pak ama kanë ndikuar që të krijon përçarje. S'mund na dalë një parti politike apo disa forume të tjera, na nxisin, na çojnë zonë e zi dhe tani zonë edhe kryeministrin. Është pa lidhje kjo. Të ndarë në 3 grupe, një pjesë e studentëve vijoi protestën përpara Ministrisë së Arsimit. Një pjesë e tyre marshoi drejt zogut të zi, ku deri në orën 22 të mbrëmjes bllokuan rrugën, çka shkaktoi kaos në trafik. Të bllokojmë trafikun në mëngjesi deri vonë darke. U zhvendosëm përpara Ministrisë së Arsimit. Të gjithë protestat e tjera që zhvillohen janë thjesht militant partijak. Grupimi i tretë i studentëve u vendos përpara kryeministrisë.
Do vazhdojmë të rrim këtu, derisa të plotësohen kërkesat tona. E pa ndërprer protestat? Gjithë natën. Nëse nuk funksionon këtu, do shkojmë atje te parlamenti, do futemi brenda. Është çështje kauze. Kauza është e drejtë, duhet të shkojmë deri në fund. Teksa studentët protestonin në bulevard, kryeministri Rama u pa të lërë zyrën e tij. Pavarësisht thirrjeve të kryeministrit për të dialoguar, studentët kanë refuzuar çdo negociat me të. Studentëve të shumë të Korçës ju bashkuan edhe nxënësit e 2 gjimnazeve, Raqi, Qirinxhi dhe Themistok Lig Rumeni. Protesta vazhdoi për afro 4 orë dhe në fund u la për të bim përsëri të mërkurën. Tre nga kërkesat e studentëve të Shkodrës u pranuan nga Universiteti i Shkodrës. Ulja e notës mesetare nga 9 në 7 për studimet në master dhe doktoratur, liria zgjedhjes mes provimit dhe temës së diplomës, rimbursimi për ekspeditat dhe vënia në funksion e godinës së re të Universitetit të Shkodrës brenda janarit të vitit të ardhshëm. Por pavarësisht kësaj, studentët thanë se do të sensibilizohen me studentët në Tiranë. Protestës së tyre ju bashkuan edhe qytetarë. Kërkesat e tyre vazhdojnë të artikulohen, ndërkohë ata shprehen se nuk do të tërhiqen në asnjë moment ndaj kërkesave dhe se nuk do lejojnë që kjo protestë të përçahet apo edhe të politizohet. Sot po shohim forcën e një përballje të padrejtësinave dhe politikave shkatruese. Dje trekuam se bashkë jemi me të patundur se çdo post dhe prap po tregojmë që rinia është katalizator dhe leadership i vetëm për çdo shtet. Le të vazhdojmë kështu, derisa kushtet tona të jenë të paktën sa fqinjet tanë. Protesta është e studentëve dhe vetëm e jona, pa parti, pa politik, pa asgjë, vetëm studenta. Më të shumë në numër dhe më të vendosur kanë qenë studentët e Gjirokastres në protestën e tyre. Mesazhet nga Fresh për të ndaluar protestën denoncuan studentët. Na kanë shkruar që kush është më e mira, që do bëjnë lodra të tjerëve dhe kemi kthyer edhe përgjigje është çështje studentore dhe jo politike. Po përderisa pak atë protestë është studentore apo politike, kush janë pikat që protestojnë studentët në Tiranë? Një taksa, ju e keni 200.000 lekë dhe kërkim me Wi-Fi. Studentët e Vlorës pas afro 3 orë protestuan dhe pushtuan sheshin e Flamurit, që në fillim u kanë bërë thirrje studentëve të tjerë të lënë auditorët dhe t'i bashkohen protestës. Gjimnazistët në Elbasan ishin të parët që u bashkuan studentëve, bashkarisht marshuan në qytet. Një pjesë e protestuesve ju bashkuan protestës në Tiranë, kurse një pjesë që nuk pati mundësi transporti vazhdoi protestën para korpusit universitar.